Pas kritike në ditët që kur përfundon periudha e raportit, duke e ngritur shqetësimet për qëndrueshmërinë e koalicionit qeveritar aktual në Kosovë. Ku i le kjo perspektivën për një angazhim konstruktiv politik? Një vëmendje e madhe i është vënë tarifës 100% të futur nga autoritetet e Prishtinës në mallrat që vijnë nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina, duke filluar në nëntor të vitit të kaluar. Kjo masë është sfiduar nga shumë qarqe në Beograd, dhe Beogradi e ka kursuar rifillimin e dialogut me heqen e takses nga Prishtina. Prishtina e ka lidhur heqen e takses me një numër kushtësh. Kjo nuk është i vetmi shembull i qëndrimit të palëve që komplikon përpjekjet për t'u kthyer tavolinës negociuese. Qasjet përgjese dhe progresive janë esenciale për heqjen e barierave për rifillimin e negociatave politike. Në Prishtinë, një ekip i zgjeruar negociues për dialogu, i cili përfshin deputetet e kuvendit të Kosovës, është themeluar në dhjetor. Megjithatë, diskutimet e brendshme për parimet kryesore që do të udhëheqin qëndrimin e Prishtinës në negociatat e ardhshme janë ende në vazhdim e sipër. Njëkohësisht, duhet të bëhet më shumë nga të dyja palët për të përgatitur terrenin për një marrëveshje që mund të arrihet mes palëve. Kjo do të kërkon një angazhim më aktiv dhe përkrahje nga një numër i madh i aktorëve, duke përfshirë kërkimin e një pjesëmarrje të plotë dhe domethënëse të grave në dialog dhe futja e perspektivës gjinore në proces. Zotëri kryetar, në dhjetor, Kuvendi i Kosovës ka miratuar tri ligje që kanë të bëjnë me sjelljen dhe aktivitetet e forcës së sigurisë së Kosovës. Ligjet nuk janë përkrahur nga deputetet serb dhe janë kritikuar nga Beogradi. Rezoluta 1244 e Këshillit të Sigurimit ofron të vetmen kornizë ligjore për praninë ndërkombëtare të sigurisë, qësësht për forcën e Kosovës apo KFOR-in, e cila ka përgjësi për të siguruar një ambient të qetë dhe të sigurt në Kosovë. KFOR-i ka ritheksuar këtë pozicion, duke theksuar se çfarë do përshtati duhet të jetë transparente dhe përfshirëse, dhe se të gjitha përkushtimet paraprake nga Prishtina lidhur me FSK-n apo forcën e sigurisë e Kosovës të vazhdojnë të jenë të pranishme. Zhvillimet e fundit në marrëdhëniet mes Prishtinës dhe Beogradit kanë komplikuar përpjekjet për të krijuar një atmosferë nxitëse për dialogun në mirëbesim dhe me kompromis. Kjo është një përkujtim se përderisa përkushtimi i niveleve të lartë ambete thelbësor, ashtu edhe dedikimi në ndërtimin e besimit të ndërsjell duhet të jetë gjithmonë i pranishëm të komunitetet në teren. Për të kontribuar në mënyrë të efektshme në aspektin e normalizimit dhe të pajtimit, puna e UNMIK-ut është fokusuar në lehtësimin e kontaktimit të njerëzve me njerën me tjetërin në Kosovë, së bashku me ekipin e Kombëve të Bashkuara në Kosovë dhe me partneret e tjerë ndërkombëtar, UNMIK-u ka avancuar zbatimin e rekomandimeve të forumit për ndërtimin e besimit të Kombëve të Bashkuara të mbajtur në maj vitin 2018 në Ljubljanë, i cili u fokusua në përkrahjen e aktiviteteve në sektor të ndryshëm dhe në shtresat të ndryshme të shoqërisë. Këtu përfshihen edhe dialogu ndërmjet komuniteteve, avancimit të drejtave gjyqësore, i barazisë,
para ligjit, fuqizimi i rinisë dhe barazia gjinore. Ne bashkëpunim me ekipin e OKB-s në Kosovë, misioni gjithashtu ka angazhuar shoqërinë civile të Kosovës për t'i ndihmuar në zvoglimin e diskriminimit gjinor dhe etnik. UNMIK-u po ashtu ka shpërndar resurset e veta të kufizuara duke i kombinuar përpjekjet me partneret tonë ndërkombëtar. UNMIK-u po ashtu ka vazhduar të përkrah zbatimin e aktiviteteve të ndërlidhura me të drejtat e njeriut nga fusha e legjislacionit, të cilat shpesh janë vështirësuar nga resurset ju adekuate financiare dhe të tjera. Është arritur një përparim i rëndësishëm në punën e grupit punues për personat të pagjetur dhe kjo punë nuk duhet të pengohet nga ndikimet politike në mënyrë që të ruajmë momentumin apo dinamiken sa i përket kësaj çështje. Më shumë duhet të bëhet në mënyrë që të garantohet në mënyrë të efektshme të drejtat e komunitetëve jo shumicë, duke përfshirë ashkalit, egjiptasit dhe romët, si dhe të kthyerit dhe personat e zhvendosur brenda vendit. Avancimi i një barazie të mirëfillt gjinore në Kosovë është një fush tjetër që meriton vëmendje të posaçme. Tani me përmenda nevojën që perspektiva gjinore të futet në dialog. Nga ana e tij, UNMIK-u përkrah nismat në ndërtimin shkallësive ndërmarrëse të grave dhe në përkrahjen e grave për të filluar biznese të reja. Kam qenë angazhuar drejt për drejt me udhëheqësit femra në nivel lokal dhe qendror për të avancuar nismat të tilla dhe besoj njëkohësisht se ka një fuqizim më të madh në këtë drejtim. UNMIK-u në partneritet me aktere të tjerë të OKB-s përkrah institucionet e nivelit lokal të Kosovës në rehabilitimin dhe reintegrimin e viktimave të dhunës familjare. Misioni ka kontribuar në një numër nismash të avokimit të cilat kanë për qëllim parandalimin e dhunës kundër grave dhe vajzave. Në kuadër të kornizës së aktivizmit 16 ditor kundër dhunës gjinore. Qatë kësaj fushate, UNMIK-u ka prodhuar një dokumentar që quhet Nuk është prona jote, i cili dokumentar është faqur në Prishtinë dhe pastaj edhe në 10 komunat e tjera të Kosovës, që është organizuar me organizatën UN Women dhe është udhëhequr nga autoritetet lokale dhe partnerët e shoqërisë civile. Dokumentari tregon në historitë e të mbijetuarave nga tërë Kosova dhe nga të gjitha komunitetet e Kosovës dhe ka intervista me ekspertët se si pronësia, nivelli ulët i pronësisë nga gratë për shkak të normat zakonore i bën gratë të cenueshme ndaj dhunës në familje. Në përkrahje të ndërtimit të besimit mes komuniteteve, UNMIK-u ka dhënë fokus në fuqizimin e rinisë. Në muajt e fundit, UNMIK-u në partneritet me dy organizata OJQ, organizata qytetare të rinisë, ka zbatuar projektin që ka për qëllim kultivimin e pajtimit të qëndrueshëm përmes arsimimit dhe edukimit për të drejtat e njeriut. UNMIK-u vazhdon të përkrah ekipet shumë etnike të liderve të rinj në organizimin e aktiviteteve të shumta që sjellin ndryshime pozitive tek komunitetet e tyre. UNMIK-u gjithashtu përkrah bordet e këshilldhënëse për rinin në përmirësimin e kapaciteteve të tyre dhe për angazhimin e dialogut ndërkomunitar. Në janar, ekipi OKB-s në Kosovë përkrahur nga fondi për ndërtimin e pasës në OKB-s ka filluar projektin në bashkëpunim me UNMIK-ut për fuqizimin e rinis për një të ardhme të paqësore dhe prosperuese në Kosovë. Zotri kryetar, perspektiva evropiane mbetet një stimulim i rëndësishëm për paqen dhe stabilitetin në rajon. Është e rëndësishme për liderët e Kosovës që të ruajnë fokusin në avancimin e nismave që janë thelbësore për popullin e Kosovës, posaçërisht në fushat e sundimit të ligjit kundër korrupsionin,
të drejtat e njeriut, e kështu më radhë. Fuqizimi i pavarësisë gjyqësorit dhe futja legislacionit në përputhje me aki komunitetin e BE-s dhe me standardet e tjera ndërkombëtare. Zotëri kryetar, në përfundim, dua të theksoj rëndësinë e përkrahjes nga të gjithë antarët e këtij këshilli për angazhimin mes Beogradit dhe Prishtinës, për zvoglimin e tensioneve dhe për rritjen e besimit të ndërsjellë dhe për heqjen e pengesave në dialog, të cilat janë të rëndësishme dhe thelbësore për stabilitetin në region. I kam përkushtuar, dedikuar resurset e UNMIK-ut drejt avancimit të ndërtimit të besimit në të gjitha nivellet e shoqërisë së Kosovës dhe ne do të vazhdojmë që të fokusohemi në këtë proces në bashkëpunim të ngushtë me të gjitha organizatat tona partnere në teren. Ju faleminderit për përkrahjen tuaj për misionin tonë. E falenderoj zotëri Taninin për raportimin e ti. Tani ja jep fjallën shkilësisë ti zotëri Ivica Dačić, zëvendës kryeministri i parë dhe ministri i punëve të jashtme i Republikës së Serbisë. Ndëruar kryetar, të ndëruar antarë të këshillit të sigurimit, në fillim, dëshoj të falenderoj sekretarin e përgjithshëm, Antonio Gutierrez, dhe përfaqësuesin e tij special, Zahir Tanin, për raportimin e tyre. Prania dhe aktivitetit e misionit të UNMIK-ut në Kosovë është i rëndësishëm në Kosovë, dhe ju japi falënderimet e mia për punën e tuaj të në kuadrë të misionit të rezolutës 2024. Gjithashtu, dëshërë të rëndërë i kvinin e kuatoriale për përshirin e këti takimi në agentën e këshillet të sigurimit. Serbia beson se është në nërmëshme që këshillet sigurimit të jeti hapur dhe i gatshëm të konsiderojë të gjitha pyetjet lidhur me pasin dhe sigurin ndërkombëtare, duke kushtuar vëmendje rolet e përndalimit dhe duke reaguar në situata të cilat vetëse janë shkelje e rezolutës e këtij organi, çojnë në rritjen e tensioneve dhe kërcënojnë stabilitetin dhe sigurinë. Ne nuk kërkojmë për takime vetëm për heqësi, që të kontribuojmë stabilizimit në Kosovë dhe pasës në region. Serbia është konstruktive, kredibile dhe partner i parashikueshëm. Për këtë arsye, kemi iniciuar marrëveshjen për dinamikën e takimeve të këshillit të sigurimit, të cilat janë ende të nevojshme. Dhe janë mirë dhe shpreh falënderimet e mia tek pranëtarët e këshillit të sigurimit që jemi bajtuar për këtë çështje të rëndësishme në mënyrë që të shpangemi debateve të panevojshme në këtë organ. Gjë më e rëndësishme është se Këshilli i Sigurimit do të vazhdojë në shqyrtimin e raportit të sekretarit të përgjithshëm dhe të UNMIK-un. Më lejoni të ju përkujtoj se Këshilli i Sigurimit vazhdon të diskutan për Bosnën e Hercegovinën dy herë në vit, si dhe për mekanizmin ndërkombëtar për tribunalet penale, dhe askush nuk kërkon që këto tema të hiqen nga agjenda e këshillit, dhe vazhdoj të besoj se duhet të gjejmë një mbrojtës të përbashkët për interesat tona dhe duhet të tentojmë të arrijmë ato, dhe ne të gjithë dëshirojmë të zgjidhim çështjen e Kosovës, të gjithë dëshirojmë që kjo të mos jetë temë e Këshillit të Sigurimit dhe të gjithë dëshirojmë që UNMIK-u ta përfundoj misionin e tij në mënyrë të suksesshme. Por megjithatë ky moment ende nuk është afër. Shumë herë kam theksuar se jemi në një udhëkryes shumë delikat dhe i ftoj të gjithë që të krijojnë kushte për ne që të ulemi konstruktivisht, të flasim konstruktivisht pa para kushte dhe imponim të zgjidhjeve. Më lejoni të përkujtoj se bisedimet mes Beogradit dhe Prishtinës kanë hyrë në vitin e 7 dhe se përparim është arritur gjatë asaj kohë, nga njerë më shumë, nga njerë më pak. Po, kemi biseduar si kryeministër e saj kohë, e kam nënshkruar marrëveshjen e Brukselit. Fatkeqësisht, kjo marrëveshje nuk është zbatuar plotësisht deri më sot dhe tani për tani bisedimet në Bruksel nuk janë duke zhvilluar dhe ju e dini sepse.
E di se shumë nga ju do të iftani të dyja palet që të përmbahen nga aktet e njanshme dhe të përkushtojnë dialogut. Por mund t'ju them vetëm se Serbia është përmbajtur nga aktet e njanshme. Nuk e kemi bërë këto akte, do të të për arsye të mos, për shembull, as për mos themelimin e asociacionit, as për konfiskimin e pronës Trepçes nga Prishtina. Dialogu është ndalur për një arsye. Vendimi të njanshëm të Kosovës për futjen e taksave të madhrave për Serbinë dhe Bosnjë-Hercegovinën për 100%. Ky akt është dënuar nga tërëbërësia ndërkombëtare dhe duke përfshirë dhe aleatet e Prishtinës, të cilet kërkuan nga Prishtina që të pezulloj këtë vendim. Antar të nderuar të Këshillit të Sigurimit, kemi hyrë në vitin 2019 duke ballafaçuar me sfida dhe probleme të shumta dhe zgjidhjet e cilave janë vërtet vështirë të parashikueshme. Vendimi për themelimin e forcave të sigurisë së Kosovës, Prishtina në vend të deskalimit të situatës ka miratuar vendime të palogjikshme për futjen e taksave në mallrat serbe, të cilat janë pasuar me deklarata për Shqipëri të Madhe, të cilat kanë për qëllim krimin e destabilitetit në region. Vendimi i njashëm i Prishtinës për rritjen e taksave për mallrat serbe për 100% dhe në kundërshtim me CEFTA-n është kryesisht vendim i motivuar politikisht, i cili ka ndaluar vazhdimin e dialogut mes normalizimit të normalizimin e marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës. Nga ana e saj, Serbia vazhdon që të besoj se bisedimet janë vetëm në mënyrë e zgjidhjes çështjeve të pazgjidhura dhe masat. Dhe ne nuk jemi përmbajtur nga futja masave reciproke dhe ne kemi demonstruar përgjegjësi, sens dhe kredibilitet. Taksat kanë për qëllim që situata e komunitetit serb në Kosovë ta bëjnë edhe më të vështirë. Përkundër dënimit dhe presionit nga institucionet ndërkombëtare, Prishtina aplikon taksat që më shumë se 2 muaj dhe kjo mund të realizojë masa pa konsekuenca. Prishtina vazhdon këto praktika, ndërkohë që ne sot ballafaqohemi jo vetëm me rëndimin e komunave e serbe, por edhe me përpjekjet e tjera për të rimarë verion, përfshirë këtu edhe ndërhyrjet e njësive speciale, përfshirë këtu edhe arrestimin e 4 serbe në Mitrovicën e Veriut. Prandaj ne përshirë këto dhe kryetarët të cilët kërkojnë në bashkimin e këtyre komunave në një. Kjo, me gjithatë, ka të bëjë edhe me friksimin e të tjerëve që gjenden në pjesën jugore, sepse kjo, me gjithatë, ka për synim për zënjen e serve të Veriut, ashtu si që kam bërë për zënjen e serve në jug. Gjithsesi, Bashkimi Evropian dhe akteret e tjerë të cilët kanë investuar atë shumë, a presim tashmë se çdo marrëveshje do të respektohet sa ko që parimet kryesore të Bashkimit Evropian e njërohen. Rjedha mallrave me vendimet të këqija politike janë të pa paramendueshme sot në shekullin e 21. Gjithsesi, Prishtina mendon edhe thot se kjo është një kundërmasë ndaj Serbisë dhe masave agresive të Serbisë është e pasakt dhe pa vërtet. Në fakt, kjo ka të bëj gjithashtu për shkak të hakmarës që kanë pasur për tërheqjen e njohjeve të 13 shteteve të tjera, sepse sqarimin që ata japin është se këto dëmtojnë vetë dialogon. Që nga shpallja njashme pavarësisë në vitin 2008 e ashtu e quajtura Kosovë, ka lëbuar
për njohjen, edhe është mbështetur nga disa shtete, por pas të gjithave, disa antarë të këtyre strukturave kanë ftuar edhe shtete të tjera të mbështesin dhe të njohen Kosovën dhe shpalljen e njashme të pavarësisë. Por se Serbia asnjëherë s'ka marrë masa të njashme, ne përkundrazi kemi hyrë dialogut dhe përkundër njohjeve që kanë ndodhur për ata të cilët nuk e dinë. Ne kemi rifilluar dialogun në vitin 2012 dhe 19 shtete të tjera ka njohur Kosovën dhe askush s'ka thënë se këto njohje në fakt kanë penguar dialogun. Për shembull, shembulli Madagaskarit në vitin 2017, askush s'ka thënë se njohja do të ishte dëmtuese për vetë procesin dialogut. Por në dhjetor 2018, kur Madagaskari vendosi që të tërheqë njohjen e Kosovës, disa antarë të këtij këshilli kanë vlerësuar se kjo tërheqje e njohjes është shumë e dëmshme, prandaj unë kam nevojë për të kuptuar këtë lloj arsyetimi. Gjithsesi, Prishtina është e zemruar për përpjekjet e saj të dështuara për të antarësuar në Interpol, por përpara kërkesës që kishte Kosova për antarësim në UNESCO, Serbia dhe unë, kur ne po apelonim për mbrojtjen e vendodheve kulturore dhe ato që të jenë pjesë të agendës dhe të arritim marrëveshje, gjithsesi, propozimi Hasinov është shurdhër dhe nuk pati kurfar mirë kuptimi, përfshirë këtu edhe atë Interpolit. Ndërkohë që Prishtina mendonte se nuk ka nevojë të bisedoj me ne për këto gjëra dhe se ka mbështetjen e të tjerëve për t'ju antarësuar këtyre strukturave. Ne jemi munduar që të sqarojmë se kandidimi për Interpol dhe UNESCO përfshirë këtu edhe procedura e pranimit, gjithsesi shpangja nga dialogu nuk është një mjedis i favorshëm për të iniciuar këto aplikime. Dhe çfarë ndodh? Prishtina inicion procedurën e tentimit me 100%, përfshirë këtu edhe shpalosjen e të dhënave krejtësisht të pasakta për një numër shumë të madh të njohjeve për Kosovës, ndërkohë që ka pasur nevoj për 36 vota shtesë për të antarësuar në Interpol, ndërkohë që edhe pas kësaj, pas këti dështimi, e dënojnë Serbin që ka penguar këtë antarësim. Ne, gjithsesi, jemi këtu për t'i bërë përpjekjet tona për një zgjidhje afatgjate. Antarë të nderuar, disa prej jush gjithashtu mendoni se Kosova dhe situata në Kosovë është përmirësuar dhe se po kërkoni një rishqyrtim të misionit, mendoj se misioni unë miku të dashtu është më ndryshe nga i që ishte në vitin 1999. Deri atëherë ka pasur afër 5.000 polis dhe 3.066 staf lokal dhe një numër shumë të madh të stafit ndërkombëtar, dhe ka kusht me një buxhet shumë të lartë, ndërkohë që tani është reduktuar për më se 90%, buxheti i saj është vetëm 40 milion, dhe ky buxhet është reduktuar shumë dhe shpejt, dhe shumë e shumë gjëra të këqija ka ndodhur në ndërkohë. Prandaj apeloj që ju mos t'i bëni këto vendime të shpejtuara që sjellin këso lloj gabime. Mendoj se misioni është shumë i nevojshëm. Ramush Haradinaj ka deklaruar dhe ka akuzuar unë mikun dhe sekretarin përgjithshëm se ata përshkruajnë raporte të shpikura, prandaj edhe kam pasur disa thirrje për vendime dhe ndërprerje bashkëpunimi, ndërkohë që Ramush Haradinaj gjithashtu ka akuzuar edhe vetë Bashkimin Evropian se ka ngulfatur dhe mbytur procesin dialogut. Zotri Kryesus, ne i mërpresim gjitha aktivitetet të iniciuara nga gjykata speciale, në kosi shpresojmë që akt akuzat e para të lëshohen në dhe të bëhen publike së shpejti, dhe ne jemi të përkushtuar që
Gjithë kriminele që kryen krime ndaj së vetë sillen përpara drejtësisë. Përfshin këtu edhe zyrtar të lartë dhe të zinxhirit komandues të sasi quajtur ushtri shërimtare të Kosovës, duke pasur parasysh që ka pasur shumë dëshmi të mbledhura për individ të caktuar dhe krimet që ato kanë kryer në Kosovë dhe në Metohi. Është shumë e rëndësishme që të fletë arrestet të lëshohen dhe që në institucion gjyqësor si ky të filloj punën dhe kjo ka një natyrë që nuk është parë më parë. Një numër i madh i serve dhe jo shqiptarve të arrestuar nga UÇK janë vrarë, disa prej tyre kanë ikur, disa janë lëshuar dhe janë lënë të lirë. Ndërkohë që Komisioni për personat pagjetur flasi për 400 serb të pagjetur, ndërkohë që këto hetime duhet të vazhdojnë dhe dëshmi të mblidhen. Gjithsesi, shtëpia verdh dhe krimet e kryera në të duhet të hetohen. Dhe kjo ka të bëjë gjithashtu edhe me trafikimin e organeve njerësore. Ne shpresojmë që Prishtina do të bashkëpunoj me institucionet kompetente dhe të dënohen këto krime dhe ata që të ndrojnë prapa tyre. Kriminali i luftës, Sulejman Selimi, është emëruar edhe këshilltar dhe është një gjë që ka dënuar edhe vetë ambasadori i Shtetit të Bashkuar. Nuk ka shumë hapësirë për optimizëm, por dua t'ju përkujtoj se zotri Selimi po ashtu është i liruar me kusht. Sa kohë që ai është dënuar për krime lufte, dhe krime lufte të kryera kundër serve. Dhe po ky person shkon dhe mbrohet këshilltar i kryeministrit të Kosovës. Mendoj se këto veprime për destabilizim të mos të thjeshëm dhe një shmangë dhe një pengesë drejt pajtimit. Dhe vetëm një hap tutje në montimin e lajmeve dhe informatave të paskrupulta për të mbuluar krimet e tyre dhe të vazhdojnë të sillen si viktimë në një konflikt. Ata kesh përdorin dhe manipulojnë me të dhënat, duke inkriminuar serbët për të gjitha krimet e kryera në Kosovë, duke besuar se vetëm ata janë vetëm ato janë viktima dhe se serbët kanë torturuar dhe vrarë. Ndërkohë që një konflikt i armatosur ndërmjet forcave të rregullta dhe atyre që janë guerrile, shqiptarët nuk e përmendën asnjëherë se ka 2097 serb, 97, 96 bosnjak, 78 ashkali dhe 76 maleses, 38 egjiptas dhe 46 pjesëtarë të tjerë të komuniteteve të tjera që janë viktima të cilët dikur kanë jetuar në harmoni dhe në paqe. Por le të jetë e dishme për të gjithë se përmbi 2000 serb dhe shumë shqiptarë të tjerë të cilët janë të pagjetur, janë këto krimet të fshehura, sepse këto janë pikrisht krimet që kanë ndodhur pas tërheqjes së ushtrisë së Serbisë. Do të thotë pas qershorit 1999, dhe një prej arsyeve është që të fshihen gjurmët e krimeve të UÇK-s. 377 shqiptarë të tjerë janë vrarë nga bashkombasit e tyre. Më duhet gjithashtu të them se 1250 shqiptarë janë vrarë nga vetë UÇK gjatë vitit 1998 dhe në fillim të vitit 1999. Dhe dëshmit e tyre dhe familjeve të tyre janë deponuar tashmë dhe ne ato i kemi. Prishtina nuk ka kurajon që të shpalos krimet e kryera nga këta pjestar, por as të dorëzoj kryesit e këtyre veprimeve. Gjithashtu, Prishtina
Ky numër që përfshin dhe që paraqet Prishtina gjithsesi ka një 477 sërbë dhe jo shqiptarë, dhe nuk e thotë se numri më i madh i shqiptarëve ishte gjithashtu i kidnapuar nga vetë UÇK-ja. Dhe atë vetëm pas datës 10 qershor. Kështu që asnjë nga përfaqësuesit e Prishtinës kanë thënë se kjo lista e konsoliduar e personave të pagjetur dhe gjurmimi për ta vazhdon në marrëveshje me organet kompetente të këtij komisioni në ambrellën e komisionit ndërkombëtar dhe kryqit të kuq. Në të njëjtën kohë, Prishtina heziton të publikojë mbetjet mortore të shqiptarëve të cilët janë zhvarosur që nga viti 2001-2017 dhe se si cili prej tyre dhe si cila kërkesë që ka ardhë është për të hulumtuar këto vareza masive. Në anën tjetër, nuk ka asnjë lokacion në Kosovë që është dyshuar të jetë një varezë masive me viktima serbe, rome apo shqiptar të jo lojal, ato asnjë janë kontrolluar. 20 vite tashmë pas lufte dhe pas këtij konfrontimi, përkundër shumë kërkesave nga ana jonë që ne kemi parashtruar. Në raportin e fundit të UNMIK-ut thuhet se numri i incidenteve që targetonte komunitetin serb është shtuar për 30% krahasuar me vitin 2017. Atëherë si mund të presim ndonjë progres që do të duhej të arrihej në zbardhjen e listës së këtyre të pagjeturve e LRM të ndërtimit të një shoqërie dhe një mërqenje më të mirë dhe të drejta të njerëzit që vlejnë për të gjithë. Krahas gjitha këtyre numrave që i shpalosa, 20 vite pas pranisë civile përfshirë këtu dhe rezolutës 1224, ku është besuar se prezenca civile ndërkombëtare dhe po e citoj edhe një herë, a mandatin që ka që të siguroj një mjedis të qetë të pajisur dhe një kthim të sigurt të gjithë të zhvendosurve. Në anën tjetër, dhunë të nivellit të ulët dhe jo toleranca flasin nëse këto objektiva të kësaj rezolute 20 vite më pas janë arritur dhe se këto shqyrtime politike që të na mbyllin sy dhe të na thonë se situata tashmë është stabile dhe paqësore, ne nuk guxojmë të lejojmë që kjo të ndodhë. Ne duhet të flasim sot dhe nesër për 200.000 të zhvendosur nga Kosova dhe Metohija, për secilin veç e veç, si çdo person tjetër për cilin flitet sot në Evropë apo kudo tjetër, gjithata kanë të drejtën e tyre të kthimit. Gjithashtu, është thënë se çështjet pronësore do të ishin pjesë e agjendës, ndërkohë që Prishtina ka marrë vendim të njashëm që të konfiskoj pronat e Trepqës. Më lejoni t'ju them se deri më tashni, Serbia ka paguar 750 milion dhe akoma do të pagoj 200 milion të tjerë të një kredie në emër të shfryzuesve që aso koha është kishte marrë aso koha në emër të Trepqës në FMN. Dhe Serbia për i paguan borgjet. Dhe si bëhet që Kosova është pjesë e Serbis, atë nëse një shteti pa varur, pse nuk i paguan i vetë borgjet dhe kredite juaja? Dhe nëse situata është kështu si është, atëherë si mund t'i shpallni këto organizata, këto kompani të jenë në pronsin tuaj? Antar të nderuar të Këshillit të Sigurimit, Serbia është e përkushtuar për dialogon dhe është gatshme që ta vazhdojë atë. Por, pritet të ndodhë vetëm atëherë kur Prishtina të anulloj vendimin për tatimin. Ne i falenderojmë gjithë ata të cilët kanë denuar këtë mas të Prishtinës dhe kanë kërkuar që ajo të higjet. Në anën tjetër apeloj që
të vazhdohet me presionin dhe I përfaqësuesit të Prishtinës dhe kjo ky tatim të hiqet në mënyrë që ne të adresojmë tashmë pasojat e këtij vendimi. Mendoj se kjo do të hapte dyert e bisedimeve. Nëse jo, atëherë do të jetë shumë e qartë që edhe pas gjitha këtyre marrëveshjeve dialogjeve do të ulemi vetëm atëherë kur ne do të jemi të shantazhuar. Gjithsesi, më lejoni edhe një herë së të ritheksoj se Serbia do të vazhdoj të mbaj pozicionin që çështja do të zgjidhet përmes dialogut dhe respektimin e të drejtës ndërkombëtare, vetëm atëherë duke shpresuar se para kushtet do të plotësohen, do të vazhdoj të ndjek politikën e paqes dhe presim që edhe pala tjetër të përmbahen nga veprimet e njashme dhe provokimet. 20 vite të plota është koha që të haqim një faqe të re për bashkëpunimin e mes shqiptarëve dhe serbëve për një paqe të qëndrueshme. Ju faleminderit shumë, Zotrio Dačić, për deklaratën tuaj. Dhe tani ja kaloj fjalën zonjas Flora Čitaku. Ju faleminderit shumë, I nderuar zoti kryetar, të nderuar antar të Këshillit të Sigurimit, zonja dhe zotri. Si gjithmonë, jam e nderuar që jam sot këtu me ju. Dhe është më për faktin se unë sinqerisht e respektoj dhe vlerësoj këtë dhomë të nderuar, por nuk e kuptoj pse jemi sot ne këtu. Kosova nuk është një temë e re për këtë dhomë. Për shumë njerëz në botë. Ishte lufta e viteve të 90-ta, ajo që solli Kosovën në vëmendjen tuaj. Por lufta nuk është një përvojë izoluar për popullin tim. Gjithsesi, kësaj lufte ka paraprirë vite të gjata të shtypjes, të segregacionit dhe shfrytëzimit. Vitet kur neve u është mohuar të drejtat tona elementare. Nuk kemi pasur të drejtën të lexojmë dhe të shkruajmë në gjuhën tonë në shkolla dhe as të këndojmë këngë në rrugë. Vite të tëra dhe të qenit të heshtur me zhurmën shurdhuese të armëve të Serbisë. Vite këto të vujtjeve të rënda që përfunduan vetëm atëherë kur pararendësit e juaj të cilët ishin ullur këtu në këtë trojes dy dekada më parë më dhanë zë mua dhe popullit tim. Derisa ne po shënojmë 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës, ne festojmë po ashtu edhe rolin e Kombeve të Bashkuara në Kosovë. Kur 1 milion refugjat po ktheheshin në shtëpitë e tyre, ishin agjensit e UN-it aty në Kosovë, a që po prisnin për ta, që po ofronin mbështetjen e tyre. Vendi ynë u ngrit nga pluhuri I luftës dhe ishte pikrisht administrata e Kombeve të Bashkuara e cila na ndihmoi që të ngritemi. Gjatë gjithë këtyre viteve të administrimit të Kombeve të Bashkuara në Kosovë, kjo dhomë ka ofruar udhëzime dhe ka ndërmjetësuar debate të shëndetshme për Kosovën dhe të ardhmën e saj. Dhe ishte I dërguari special I Kombeve të Bashkuara, Marti Ahtisaari, I cili rekomandoi pavarësinë si status final për Kosovën. Dhe ishte me kërkesën e Serbisë që gjykata ndërkombëtare e drejtësisë solli vendimin qartësisht dhe pa asnjë dykumtësi se Kosova mbarte të drejtën e vet dhe barti të drejtën e vetë kur shpalli pavarësin dhe se nuk ka shkelur asnjë të drejtën ndërkombëtare. Nuk kam nevojë t'ju përkujtoj se vendimi I kësaj gjykate është pranuar nga kuvendi nga Asambleja Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara duke rekomanduar kështu edhe iniciimin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Zonja dhe zotri, me gjitha këto fakte duke I marë parasysh, ju adresojmë juve,
me korrektësi dhe nderë dhe thëmë se seriosisht pse jemi mbledhur ne sot këtu dhe atë për herë të tretë, për 4 muaj dhe prapë po flasim për Kosovën. Është e pabesueshme që ky këshill ka mbledhur dhe ka mbajtur më shumë sesione për të folur për Kosovën se sa që ka bërë për Sirin, Jemenin, madje Venezuelën. Mendoj se ka probleme, sfida të jetë serioze, atje cilat kanë nevoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Njerëzit atje kanë nevoj për nevojat e juaja, sikur që ne kishim dikur në Kosovë. Është papranueshme që kjo dhomë tashmë është shëndruar në një teatr nga fqiu ynë verior. Dhe se ky forum i nderuar është bërë skenë për Serbinë që të tregoj prala botës. Dhe tregime të shpikura, cilat as ata vetë nuk i besojnë. Pranda është e tundshme që kjo dhomë është duke u kuqëpërdorur dhe atë kryekpot vetëm për konsum të mbrendshëm. Unmiku nuk ka rol në Kosovë, ma dje nuk ka as mandat për ta ushtrua rolin e saj. Këto sesione kanë humbur kuptimin e tyre. Në fakt, gjithë kjo që farë pëndodhë këtu është një dëshmi tjetër se Serbia nuk është e sinqertë, as në qëllime që po artikulon për të angazhuar në dialogon me Kosovën në lidhje me normalizimin e marrëdhënieve mes dy shteteve tona. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë nuk është dhe kur nuk do tjetë për të drejten e Kosovës për të ekzistuar si komb i lirë. Mos ti shtrembrojnë faktet këto. 11 vite më parë, mu në këtë muaj, një republik e re lindi në Evropë dhe Kosova, as sot dhe as nesër, dhe as kur nuk do të negociojmë shtetësin ton, pavarësin ton. Ne dua dhe ne jemi të gatshëm të flasim për të ndërtuar marrëdhënie konstruktive si fqin, si të barabart. Me gjithatë, mu këtu që ndronë problemi. Serbia vazhdimisht kundështon idenë që Kosova është e barabart me te. Prandaj edhe krijojnë drama të panevojshme kudo që munden për çdo që ata i bën na shohin neve si të barabart. Prandaj, e shohim se shumë e imponueshme, e shohim kudo, në sporte, në arte, në politikë. Se ata kanë një refuzim të këmgullës për të na pranuar se ne jemi të barabartë. Po fundja fare është problemi Serbisë. Ajo që farë unë nuk e kuptoj është pse ne duhet të takohemi këtu kaq shpesh dhe të argëtojmë idetë e tyre për një univers paralel cilin ata vetë kanë zgjedhur të jetojnë në te. Prandaj u takon juve, antarë të kësaj dhome të rëndësishme dhe këtij këshilli, që mos t'ia mundsoni vazhdimsinë e kësaj parodie. Gjithmonë, çdo ditë, Serbia vazhdon të krijojë drama artificiale për t'ju shmangur pranimit të realitetit. Ne tashmë jemi mësuar me këtë. E kanë shumë vështirë na befasojnë me absurditetet e tyre. Por, nëse ata mendojnë se mund të kushtëzojnë dialogon për na dhënë të drejtën për të ekzistuar si shtetë sovran, atëherë ata gjithsesi duhet t'i hapin sytë. Ne nuk do të ngrim ekzistencën tonë derisa Serbia ta kaloj këtë epifani
dhe të jetë e vendosur që të kuptoj realitetin dhe të kuptoj dhe të pranoj Kosovën si të barabartë. Së pari, më pak se 2 muaj më parë, ne ishim lidhur këtu për të adresuar një vendim të jetë të zakonshëm, të natyrshëm që institucionet tona ndërmorëm dhe kur ne themeluam ushtrinë tonë. Vendimi për të themeluar armatën ishte i ligjshëm, kushtetues dhe kjo vetëm po krijonte parakushtet e një mekanizmi të sigurisë që i mundson Kosovës që të kontribuojë dhe të jetë pjesë e aliancave të sigurisë rajonale dhe euroatlantike. Për më transformohemi nga pozicioni konsumuesve tek kontribuesit e sigurisë. Ndërsa tani, ata po kushtëzojnë vazhdimin e dialogut me njanimin e tatimit. Të ndëruar, vendimi i qeverisë sonë për t'imponuar tatimet në mallrat e Serbisë nuk ka qenë një vendim i lehtë për ne. Por me gjithate, pyetja që duhet ngritur është pse është marrë ky vendim? Tarifat ishin në reagim të fushatave agresive dhe brutale të qeverisë së Serbisë kundër Kosovës. Nuk mundet dikush ta mbajë një rëndor që ta luftojnë ekzistencën tonë me gjithçka çfarë ata disponojnë dhe dorën tjetër të pretendojnë dhe të sillen sikur janë për normalizimin e marrëdhënieve dhe marrëdhënieve të mira fshinjësore me Kosovën. Gjithsesi se ka argumente të tjera ekonomike. As një produkt që kishte brendin se është prodhuar në Kosovë, ka mundur të kaloj në kufit e Serbisë. As një produkt të Kosovë. Atër pse do të duhej Kosova që t'ja bënte këtë të mirë, këtë favor dhe të mos sillej në mënyrë reciproke dhe me të masa të njëjta. Tarifat nuk janë problem. Ato janë vetëm një arsytim që ata refuzojnë të ulen të flasin me neve në tavolinë e Bruxelles. Fundja, gjithsesi, efektet ekonomike të këtyre tarifave janë minimale, sepse Serbia eksporton armë kudo në botë, madje edhe ato vendet të cilat i kanë embargo të BE-s dhe të Shteteve të Bashkuara, ndërsa vetëm BE-përsira shesi në Kosovë. Vetëm 3% të eksporteve të Serbisë janë në Kosovë. Nuk ka kurfar krize humanitare në Kosovë. E janë i vizitojnë i Kosovën dhe ju do t'jeni dëshmitar të këti realiteti. Qështja kyqe është që Serbia do të shfrytëzoj çfarë do mjeti që ata mund të gjejnë që të shpiken dhe vazhdojnë të shpiken nëse nuk i gjejnë, vetëm për të vonuar ajo që nuk mund të evitohet. E ajo është njohja e Kosovës një shtet i lirë dhe i pavarur. Të gjitha arsytime dhe vonesat nuk e ndryshojnë fakti që Kosova është një shtet i pavarur dhe se dialogu nuk mund të kushtëzohet me arsytime të tilla, sepse fundja fare, Kosova ka arsye të vërteta dhe shumë të dhimbshme për të kushtëzuar këtë proces. Ne e kemi 20.000 arsye për se cilën grua veqeve që është dhunuar nga forcat ushtarake sërbe. Ne kemi 1370 të tjera për se cilën fëmi që është vrarë në Kosovë nga forcat ushtarake sërbe. Ne kemi 1600 arsye për se cilën veqeve që akoma sot është i pagjetur. Por Kosova asnjëherë edhe përkundër gjitha këtyre nuk e ka kushtëzuar procesin e dialogut, sepse ndërtimi i Kosovës prosperuese në paqe me fshinjët për ne është mënyra më e mirë për të ndëruar sakrificën që është bërë. Ndonëse plagët tona mund të mos shërohen
kur plotësisht ne nuk do të jemi peng i dhëmbjes son. Ne dëgjuam edhe përpjekje për të rishkruar histori. Ne dëgjuam pak mos, në fakt ne nuk dëgjuam pendim për gjitha masakrat në Rrečak në Izbic. Luftrat në ish Jugoslavi ndodhën para syve të botës. Ne të gjithë e dim se kush janë viktimat dhe gjithashtu të gjithë e dim se kush i kreu ato krime. Ka vetëm një adres këtu. Dhe ajo adres është Belgradi. UÇK nuk ka qenë kriminele, nuk ka qenë organizat kriminele dhe as terroriste, kanë qenë bura dhe gra të rinj që kanë pasur guximin dhe që të luftojnë Miloševićin dhe ne jemi krenar, shumë krenar. Instead of seizing this opportunity for redemption, në vend se ta shfrytëzojnë këtë rast që ata të pendohen dhe ta shfrytëzojnë për ndërtimin e paqes, Serbia zgjedh edhe një herë obstruksionet. Edhe nëse ju mbani mend këtë, edhe nëse qeveria e Kosovës e suspendon tarifën sot, Serbia do të gjejë e një tjetër arsyetim për ta penguar këtë proces. Sepse cili është arsyetimi i tyre për mos zbatimin e marrëveshjeve që ne kemi arritur në Bruksel? Cili është arsyetimi i tyre për mos zbatimin e marrëveshjes për energjinë? Për mos njohjen e diplomave? Çfarë arsyetimi kanë? S'kan arsyetim. Sepse vërteta, zonja dhe zotri, është se deri në atë ditë kur Serbia e njeh Kosovën si të barabart, gjithsesi, kjo pjesë e botës do të vazhdoj të jetë dëshmitare e dramave të pakuptim të dhe të konfliktit. Një fundit është për shembull reagimi i Beogradit për vendimin ton kushtetues legjitim për Trepçën. Reagimi i Beogradit për këtë vendim ka shpalosur qasjen e vërtet neokolonialiste që Serbia ka kundrejt Kosovës. Kosova nuk do të negocioj me Beogradin për Trepçën, por asa edhe ndonjën resurs tjetër të Kosovës. Ato janë të Kosovës dhe u përkasin popullet të Kosovës. Kur vendimet për resurset tona bëheshin në Beograd, ka përfunduar gjatë kohë tashmë. Serbia duhet ta dëshiroj paqen dhe ata kanë nevoj ta duan një marveshje, ta kenë një marveshje. Por nëse duan, atëherë duhet të veprojnë, sepse qytetarët sërbë në Kosovë janë ata të cilët më së shumë të përvojnë nga kjo situatë. Dhe për të mos gabuar, ka vetëm një qeveri që po ushtron presion të kata. Dhe kjo është qeveria e Beogradit dhe jo qeveria e Prishtinës. Çdo pjesëtar i komunitetit sërb të Kosovës, i cili ka guximin të mendojë ndryshe apo pavarësisht nga qeveria në Beograd, bëhet subjekt i kërcënimeve sistematike. Duke përfshirë këtu granata dore që hidhen në shtëpitë e pjesëtarëve sërb të FSK-s, deri tek arrestimi i deputetëve sërb që kanë guximin të sfidojnë qeverinë e Beogradit, Serbia s'lën gur pa rrotulluar në përpjekjet e veta për të penguar integrimin e komunitetit sërb në Kosovë, sepse Beogradi nuk i shahat asnjësh që duhet t'i mbështesë. Beogradi i shfrytëzon sërbët si një vegël për politikat destabilizuese. Dhe ne kemi parë skenaret të tilla edhe në Bosnjë. Në sesionin e fundit që ishim bledhur ne këtu, ne të gjithë kërkuam progres në hetimet për vrasjen e Oliver Ivanović.
Policia Kosovës dhe mekanizma tjerë për fuqizimin e ligjit kanë punuar shumë që këta kryes të këtyre krimeve të sillen para drejtësisë. Dhe ky është ai sulmi i Rosus, i njësive speciale për cilin po fliste ky kolegu i Serbisë. Arrests were made. Janë bërë arrestime. But lo and behold the irony. Por, pa ironi, gjithsesi, i dyshuari është duke fshehur në Serbi, dhe Serbia refuzon që ta dorëzoj atë tek autoritetet e Kosovës, dhe unë nuk do të komentoj tutje mbi këtë qështje, ju nxirni përfundimet e juaja se çfarë nuk kupton një veprimi tillë. Zonja dhe zotri, as we prepare to dresa po përgatitemi a që të shënojmë 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës, gjithsesi më duhet të reflektoj për të ardhmen, se përkundër pengesave dhe bloqeve në rrugë, ne ngelemi të përkushtuar, të vendosur, që të bëjmë gjithçka që ne mundemi për të arritur një paqë dhe stabilitet të qëndrueshëm. Për hir të fëmijëve tan, të sportistëve tan, të artistëve tan, shkencëtarëve tan, të cilët janë të pandashëm përkundër këtyre pengesave dhe rrethanave të tanishme, ata po te kalojnë gjithë kufit e paragjykimeve dhe i te kalojnë edhe muret e politikës për të ngritur flamurin ton kudo në përbot. Për hir të grave tona të guxishme, të cilat sfidojnë status quo për të transformuar normat e ndryshme shoqërore, dhe për hir të dëshmorëve të cilët kanë bërë sakrificën më të madhe, ne jemi këtu drejt një ardhme më të mirë, edhe pse ka një rrugë të gjatë për të bërë përpara. Por unë kam aq shumë shpresë për Republikën tonë të re sot, po aq sa isha me 12 qëshor, 1999, kur Kosova u çlirua nga Serbia. Antarë të ndëruar të këshili, është koha që Serbia tashmë ta çliroj vetën nga Kosova, dhe atë për hatër të paqes dhe stabilitetit në rajon. Dhe të gjithë ne duhet të tregojmë kurajo që ta përfundojmë këtë konflikt. Kosova është e gatshme. Ju faleminderit. Tash është. Faleminderit Sonjën Qitaku për deklaratën e saj. Dhe tani e fjallën antarëve të këshillit të sigurimit të cilët të dëshirojnë të japin deklaratë. Tani e japin fjallën për fatësuesit të mbretërisë së bashkuar. Faleminderit shumë, zotëri kryesues, pasaqërisht e falenderoj përfaqësuesin special për raportimin e tij dhe ja dërgoj falënderimet të mbretërisë së bashkuar, ekipit të tij për dedikimin e vazhdueshëm ndaj kësaj çështje. Gjithashtu mirëpres shkëlqësinë e tij, Ministrinë e Punëve të Jashtme të Serbisë dhe shkëlqësinë e saj ambasadorën e Kosovës. Sotri kryetar, kam kaluar një pjesë të madhe të karrierës duke trajtuar çështjet ballkanike. Kam qenë një kohë në Kosovë dhe kam qenë edhe në Mitrovicë, që është në veri të Kosovës, ku jeton edhe komuniteti serb. Është drejtë të thuhet se ka tensione ende në komunitete, dhe është pashtu e drejtë të thuhet se komunitetet nuk e kanë trajtuar gjithmonë njëri tjetrën me mirësi dhe respekt dhe me miqësi. Por më vjen keq që dëgjova sot nga njëri prej falësve se do të mos njohjen e ngjarjeve që na çuan në vitin 99 në intervenimin e NATO-s dhe në rezolutën 1244 dhe në praninë e unmikut në Kosovë. Pra, të cilën po e diskutojmë sot.
asnjë keqardhje, asnjë pranim të krimeve të luftës që janë bërë në teren, krimeve të luftës që janë përcaktuar dhe përkufizuar nga tribunalin ndërkombëtar, të cilën e ka themeluar ky këshill për këtë qëllim. Dhe asnjë njohje, asnjë pranim i ngjarjeve që kanë quar në procesin e Atisarit për statusin e Kosovës dhe për ngjarjet që kanë pasuar më pas, dhe për tentimet, jo vetëm nga ky këshill, por edhe nga shtetet anëtare individuale të këtij këshilli, pra nga SBA-ja dhe Rusia, që kanë vepruar me BE-n që të përpiqen të zgjidhin çështjen e statusit. Zotri kryetar, të gjitha këto përpjekje janë, kanë qenë, do thotë, nuk janë vlerësuar. Kjo nuk e heq faktin që çdo komunitet në Kosovë mund të bëjë më shumë për të ndërtuar një shoqëri tolerante, përfshirëse, ku të drejtat respektohen në çdo aspekt. Por ka, është një gjë krejtësisht tjetër mes kësaj pike dhe përshkrimit se si kemi arritur aty ku jemi tash. Dhe me që u tha kja, gjendja në Kosovë në vitin 2019 ka ndryshuar rrënjësisht. Pra që kur ka hyrë unëmiku në Kosovë në vitin 99, unëmiku ka luajtur një rol të rëndësishëm me ndihmën e Bashkimit Evropian dhe NATO-s në avancimin e sigurisë, stabilitetit dhe të drejtave të njerëzit në Kosovë dhe në region. Kosova nuk është më një vend në konflikt dhe është duke u bërë gjithnjë më shumë edhe është duke u integruar gjithnjë më shumë në bashkësinë ndërkombëtare. Ky këshill, sotri kryetar, merret me shumë çështje të rëndësishme të paqes, të sigurisë ndërkombëtare. Me marrëveshjen që kemi qenë në gjendje që të arrijm sot me për zvoglimin e shpeshtësisë së sesioneve për unëmikun, që u pasua nga veprimet e kryetarit të këshillit dhe me këtë marrëveshjen për zvoglimin e numrit të takimeve në këshill, kemi bërë një hap shumë të madh për çështjen e Kosovës, duke mësuar këshillin që të fokusohet në konfliktet shumë më të rrezikshme dhe aktuale. Njëkohësisht, zotëri kryetar, ne përkrahim shqyrtimin ton strategjik të misionit të unëmikut për të siguruar që përpjekjet e unëmikut të jenë të përshtatura për gjendjen në teren. A sotri kryetar, si që bënd të qartë unë raporti unë mikut dhe tensionet mes Beogradit dhe Prishtines fatkeqësisht janë ngritur gjatë kësaj periudhe raportuese dhe mendoj se na takon të gjithë neve, zotri kryetar, që të shikojmë drejt një zgjidhje potenciale dhe për udhëhesit politik në regjione, posaçërisht për ata në Kosovë dhe Serbi, që të përmbahen nga rritja e tensioneve dhe ndasive. Zotri kryetar, i referova disa minuta më parë faktit se Kosova nuk është një krizë akute, nuk është një situatë e krizës akute për të cilën këshilli fatkeqësisht po merret shumë shpesh. Por të Serbi, Bashkimi Evropian, pra, duhet të ka ofruar një dialog brenda të cilit palët mund të normalizojnë marrëdhëniet dhe mund të arrijnë progres drejt integrimit në Evropë, në Bashkimin Evropian, si të barabartë, sovran dhe respektuos nga njëri tjetri. Ka konfliktet e tjera, zotëri kryetar, ku nuk ka prospekte për një zgjidhje të tjerë, për një marrëveshje të tillë. Dhe do të dëshiroja me të vërtet që ta shfrytëzoj këtë sesion për t'ju apeluar udhëhesve politik në Beograd dhe Prishtinë që të shfrytëzojnë këtë mundësi që dialogu i mbështetur nga BE-ja ju ofron për të zgjidhur dallimet dhe për të ecur përpara për hir të popujve të tyre, për hir të historisë dhe për hir të marrëdhënieve të tyre si fqin të barabartë dhe sovran që punojnë së bashku për prosperitet dhe demokraci të Evropës. Dhe, përveç kësaj, kërkoj nga të dyja palët që ti
dalojnë të gjitha provokimet që rrisin tensionet dhe që dhe i ftoj palët që të tregojnë vullnet të mirë që pritet në dialog. Përparimin e dialog, jo që është vetëm vital për prosperitetin e Kosovës dhe Serbisë dhe për regionin në përgjithësi, për stabilitetin dhe sigurinë në regionit, por do të ishte edhe një shembull shumë i rëndësishëm se si në një kohë shumë të paparashikueshme të punëve të jashtme, dy ish anëmiq mund të bashkohen dhe mund të tregojnë rrugën përpara. E theksoj këtë zotëri kryetar, do të thotë për përfitim të ndërsjellë. Ne gjithashtu e mirëpresim ligjin për mandatimin e delegacionit shtetëror të Kosovës, cili e pati takimin e dytë me 2 janar. Delegacioni shtetëror i Kosovës në kontekst të dialogut do të siguroj që të ketë një pluralizëm të zërave nga i tërë spektri politik dhe që do të mundësoj që të krijojë një marrëveshje që mund të pranoj shteti i Kosovës dhe kuvendi i Kosovës. Dhe çdo marrëveshje duhet të jetë gjithë përfshirëse dhe duhet të kontribuojë stabilitetit regional dhe sigurisë. Nëse me lejoni, zotëri kryetar, duhet të theksoj një aspekt nga raporti i përfaqësuesit special, në të cilin aludoj ambasadorja e Kosovës. Dhe kjo është tranzicioni i forcave të sigurisë e Kosovës, të cilin gjë ka diskutuar këj këshillë në 10-tor. Dhe dëshiroj të ritheksoj atë që thash atëherë. Mbretëria Bashkuar mendon se është e drejtë e Kosovës si një shteti pavarur dhe vetë qeverisës që të krijoj forcat e veta ushtarake. Interpretimi ynë ligjor i rezolutës 1224 është se nuk përmban asgjë, pra përsëris, nuk përmban asgjë që parashikon transakcionin e ashëm të forcës së sigurisë së Kosovës. Me që u tha kjo, zotëri kryetar, e përsëris atë që thash në 10-tor, kërkojmë nga Kosova që të veprojë në mënyrë të përgjithshme, transparente dhe me konsultim me aleatet e NATO-s për të zbatuar përkushtimet ekzistuese dhe rregullimet me forcën e Kosovës të apo KFOR-it. Pra, në përmbytje, zotëri kryetar, dëshiroj të vlerësoj kolegët që kanë arritur vendimin për shpeshtësinë e diskutimeve në këtë këshill për Kosovën dhe dëshiroj të falënderoj përfaqësuesin special dhe ekipin e tij për përpjekjet që po i bën në emër të këtij këshilli. Faleminderit, zotëri kryetar. Faleminderit. E falënderoj përfaqësuesin e shquar të Mbretërisë së Bashkuar për deklaratën e saj, ndërsa tani ja jap fjalën përfaqësuesit të Gjermanisë. Faleminderit, zotëri kryetar. Kur ulem në këtë tavolin për të diskutuar këtë program, pyetave vetëm pse po insistoni atë shumë për këtë debat dhe i dëgjuam deklaratat 46 minutëshe dhe përsëritje të shumta që kemi dëgjuar dhe më parë, dhe mendoj se kemi gjetur një zgjidhje shumë të mirë që të zvoglojmë diskutimet në këtë tavolin lidhur me këtë çështje. Dëshiroj të mbështes të gjitha të që thamë kolegja nga Mbretëria e Bashkuar sa i përket zhvillimeve në vend, dhe vetëm që të përsëris se Kosova ka bërë një përvarim të madhë që nga viti 2008 lidhur me dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Tani kemi BE-n, kemi dialogun e Brukselit, edhe pse nuk është duke bërë përparim që dëshirojmë, por e kemi këtë mekanizëm dhe andaj nuk është aqë rëndësishme që të kemi diskutime këtu, po edhe lidhur me UNMIK-un, vetë UNMIK-un. Dëshiroj të falënderoj zotëri Tanin për punën e ti, pra të falënderoj atë dhe ekipin e ti, si dhe për raportin, të cilin e kam dëgjuar me kujdes. Këtësisht ai gjithashtu tha se ka edhe shumë gjeste antagoniste, shumë gjëra që do të mund të përmirësoshin. Ai vlerësoi e theksoi punën që po bëjnë, kontaktet të njerëzve njëri me tjetrin, çka është bërë lidhur me kontaktet me stërinjve, pjesëmarrjen e grave,
fuqizimin e grave, udhëheqësve gra, dhe kjo është e rëndësishme, por ne mendojmë se kjo është një gjë që mund të merret dhe të realizohet qoftë nga institucionet e Kosovës apo dhe nga organizatat e tjera ndërkombëtare. Andaj, si pas mendimit tonë, është koha që të bëhet një vlerësim strategjik i UNMIK-ut dhe duhet të që të përshtasim misionin me gjendjet në teren dhe si thash, shumë nga detyrat apo të gjitha nga detyrat mund të merren dhe të kryen nga palet e tjera. Dua të theksoj një pikë në raportin e sekretarit të përgjithshëm, të cilën konsiderojmë shumë të rëndësishme, që Kosova ka bërë përparim të domethënës në njohjen e të mbjetuarve të nga dhuna seksuale lidhur me konfliktet. Ky është një shembull pozitiv për të tjerët në region dhe mëtej që duhet ta zbatojnë. Mendoj se është shumë rëndësi që të shikojmë viktimat e dhunës, pra, kërë shikojmë gratë dhe konfliktet që kemi në agendën tonë, për shembull në Sudanin Jugor, Myanmar, në Republikën Demokratike të Kongos, pra dhe aty ka viktima dhe ne duhet që të shqyrtojmë që është në këtyre viktimave, gjithashtu pra duhet të koncentrojmë në këtë qështje dhe në qështje në shumë të rëndësishme të llogaridhënies. Me lejoni shkurtimisht që të flasë për dialogun e normalizimit, ne mendojmë se të dy folesit të deklaruan se për tyre shumë, për ta shumë nësishme perspektiva evropiane dhe për fatësuesi special, zotëri Tanin tha se perspektiva evropiane është shumë nësishme për të gjitha palet. Andaj, ajo që ka nuk kuptoj është se çështet që janë diskutuar dhe problemet që janë diskutuar, si janë këto çështje në përputhje me perspektivën evropiane. Për shembull, qeveria e kosovare, nga qeveria e Kosovës, kërkon që të bëhet antare e BE-s, pra që të ku pra nuk ka, në BE nuk ka tarifa, nuk ka pengesa tregtare, dhe si mund të futen tarifat në produktet serbe dhe Bosnjë dhe të Hercegovinës, të cilat janë kundër perspektivës evropiane, dhe do të ju thoja që të hisni këto tarifa, dhe njëkohësisht lidhur me Serbinë, ekziston një iniciativë mirë nga presidenti i Serbisë që të ketë një zonë të tregtisë lirë në Ballkan dhe që të mos lejohen produktet e Kosovës në Serbi, është kundër kësaj nisme të vetë Serbisë. Kur po flasim për nismat e Serbisë, në fjalimin e Ivicata Čičit u theksua se ka pasur 13 tërheqet të njohjes së pavarësisë. I servisi ata që vetë ka utuar në disa nga këto shtete dhe ka pasur edhe utimet e mire në ishujt Karajbe dhe patësori, por nuk e kuptoj logikën pra pak saj. Pavarësia, shpallja pavarësis nga gjykata ndërkombëtare drejtësisë është njohur se ka qenë në përputhje me të drejtën ndërkombëtare. Pra, Kosova është e pavarur dhe vetëmja mënyrë se si Serbia do të hyjë në BE është që të ketë sukses në dialogun e normalizimit me njohjen e Kosovës. Pra, duke u tuar poshtelar dhe duke u përpjekur që të ishty vendet që të tërheqin njohjen e Kosovës, ju jeni duke goditur vetën në këmbën tuaj, kështu që nuk e kuptoj logjikën që po e zbatoni. Kam bënduar se Serbia dëshiron të bashkohet të BE-s. Pika e fundit, ju përmendet të dialogun e Bruxellit dhe marveshjen e Bruxellit. Asgjë në marveshjet e Bruxellit nuk flet për përshtatjen e kufive, apo dryshimin e kufive, apo këmbimin e teritoreve. Ne në Gjermani nuk mendojmë se këto ide i kontribuojnë zidhjes. Ne mendojmë
se këto përpjekje janë të rrezikshme për regionin dhe në fakt e destabilizojnë të regionin. Faleminderit. Faleminderit shumë. Përfaqësuesi i Gjermanisë, tani ja kaloj fjalën përfaqësuesit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ju faleminderit PSSB për raportimin. Mirë se ardhëm, zotëri Dačić dhe Sonja Shitako. Gjithsesi, mirëpresim diskutimin për përfundimin. Në anën tjetër, do të ketë edhe dy takime të tjera të para-para. Mendoj se për kohën e kufizuar dhe resurset e kufizuara që ka tema të tjera më të rëndësishme. Është dëshpëruese që në momentin kur situata kërkon përmirësime, ne dëgjojmë këtu gjuhë shumë kundërthënëse dhe pajtohem me kolegun tim gjerman. Dhe kjo është shumë fatkeqe, sepse vazhdimësia këtyre takimeve tashmë nuk ka një kuptim, nëse ajo po ndihmon apo po pengon paqen dhe sigurinë. Ne gjithë e mirënjohim faktin se unë miku ka përmbushur obligimin e vetë. Dhe gjithsesi, përmes ekipit të Kombeve të Bashkuara, mund të bëhet pun tjetër, për jo përmes unë mikut. Si që ka kërkuar Amerika dhe më herët, ne dëshirojmë që të kemi një rivlerësim atë kësaj strategjie, përshirë këtu dhe një exit strategji dhe të ketë një rivendim të resurseve dhe për të rivlerësuar praninë e Kombeve të Bashkuara në Kosovë, dhe që të punohet më shumë normalizimin e marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe të Serbisë. Dhe si që ka bërë të qartë edhe kryetarin, është momenti i duhur që të arrihet kjo marrëveshje gjithëpërfshirëse. Mendoj se kjo është arritshme në vitin 2019. Gjithsesi, çfarë dëshmonke është të kthejmë prapa. Ata duhet të jenë në përputhje me gjitha prioritetit e tyre. Mendoj se duhet të bëjnë hapa për të ulur tensionet dhe të arrijnë progres në dialog. Dhe kjo për Kosovën, kjo nënkupton anulimi i tarifave për Serbinë dhe të Bosnës. Normalizimi i marrëdhënieve duhet të jetë prioritet për të gjitha shtetet. Dhe ky është ai moment që ju të punoni dini të qënë për rrugëtimin tuaj në bëje për të siguruar një të ardhme me prosperitet për Balkanin Perëndimor. Ju falenderoj. Ju falenderoj përfaqësuesin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe tani ja kaloj fjalën përfaqësuesit të Francës. I nderuar kryesues, dua të falenderoj përfaqësuesin special e zotrit Tanin për raportimin e tij shumë konciz, por edhe Ministri Punëve të Jashtme, zotrin Dačić dhe ambasadorën e Kosovës, Sonjan Shitako, për deklaratat e tyre. Dua me respekt të theksoj se me metodat dhe duhej që deklaratet e tyre të mos të kalojnë 5 minuta si parashohen rregullore të kësaj dhome, por është shumë e qartë që si e thot edhe Britania Madhe, se kjo është një çështje që do duhet të shihet në një kontekst historik, por se që atëherë Kosova ka bërë një progres që do konsolidim të mëtyteshëm dhe ne duhet të dyfishojmë të përpjekje në mënyrë që të kalojmë lëndimet e të kaluarës dhe të përshtirësit eksistuese. Situata përshkruhet në intervenimin edhe të PSSP-s edhe në raportimet e përfaqësuesve të Serbisë dhe të Kosovës, dhe janë tri pika. Njëra ka të bëjë me përpjekjet e vazhdueshme të UNMIK-ut për të promovuar stabilitet, siguri dhe respektim të drejtave të njeriut në Kosovë. Dhe kjo kontribut duhet të njihet, ndërkohë që Franca, GCC, përgëzon gjitha përpjekjet e UNMIK-ut përsa i përket punëve të vëthejshra me UN Women. GCC, angazhimi i grave në politikë dhe institucione do duhej të avancuar tutje. Dhe përpjekjet tjera për të dënuar dhunën e bazuar gjinore duhet të inkurajuar tutje.
Zotri Kryesus, tashmëni se të vitën nga miratimi rezolutës 1744, dhe ne duhet të vazhdojmë, të shohim, çështjen për të rikufokusuar edhe analizat për situatën e tenishme në teren. Dhe duhet të mendojmë gjithashtu edhe për misionin e ULEX-it në Kosovë. Vërejtja e kryesuesit për shpeshtësin e këtyre takimeve ka një qëllim të caktuar, që sisi e dyta, normalizimi marrëdhënies të Prishtinës dhe të Beogradit varet nga dialogu i dy paleve me ndërmjetësime në Bashkimit Evropian. Ne e mbështesim punën ndërmjetësuese të përfesuesës së Lars, zonës Federica Mogherini, I expressed our positions on dialogue dhe and difficulties. GCC, i kundështojmë gjitha vështërsitë e pengesat për këtë proces të dialogut, ndërkohë që ky pozicion edhe një herë është janë bërë disa deklarata dhe veprime të njashme të cilat kanë ndikuar negativisht në dialogun në mes të Prishtinës dhe Beogradit dhe po flas specifikisht për tarifën e imponuar mbi mallrat nga Kosova nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina në Kosovë. Edhe unë kërkoj që kjo tarif të suspendohet se pako apo të hiqe tërsish dhe se marrëdhënie tregtare të lihen të lishme në të dyja anët dhe se zotimet të dyre ndaj sigurisë të respektohen. Franca, fton të dyja palët, që të tregojnë vullnet politik për të krijuar kushte dhe para kushte që mundsojnë një marrëveshje të përgjithshme dhe përfundimtare, sepse kjo do të kontribuonte në stabilitetin afatgjatë në Ballkanin Perëndimor dhe është qenësore se secila palë të frenojë nga çfarë do veprim apo deklaratë që do të prishte këtë lloj normalizimi. Franca vazhdon të mbështes bashkëpunime rajonale dhe në veçanti po flas për iniciativën franco-gjermane për kontrollimin e armëve të lehta. Dhe fokusi për të ardhmen evropiane edhe të Kosovës dhe të Serbisë. Ky projekt evropian duhet mbështetur, prandaj duhet mbështetur të konsoliduar edhe sundimin e ligjit në Kosovë. E ULEX-i është duke kontribuar në këtë pikë, duke theksuar edhe më të të edhe më shumë lërëshin, lethimi e diversitetin etnik në institucionet gjysore dhe institucionet tjera të drejtësisë. GCC, përgjësia është e liderve politik të dyja shteteve dhe se normalizimi i marrëdhënieve do t'ju mësoj atyre të ardhmen evropiane që është një ardhme përbashkët për të dyja palët. Falenderojmë përfaqësuesin e Francës për deklaratën dhe tani ja kaloj fjalën përfaqësuesit nga Federata Ruse. Ju faleminderit shumë, zotri Kryesues. Që në fillim, do doja të falenderoja kolegët tonë për qëndrimin e tyre parimor në programin e punës që kemi pasur edhe në shkurt dhe raportin e fundit të sekretarit të përgjithshëm për zbatimin e rezolutës 1744. Ne i dëshirojmë mirëse ardhje Ministrit Punëve të Jashtme të Serbisë, Trio Dačić, dhe ne ndajmë mendimet dhe pikpamjet me juve përsa i përket situatës në Kosovë. Falenderojmë gjithashtu kryesuesin e UNMIK-ut në Kosovë, zotrin Zahir Tanin, për raportimin e tij për situatën në Kosovë. Ne pozitivisht vlerësojmë punën tuaj, e mbështesim UNMIK-un dhe ju mbështesin juve, zotri Tanin, në punën tuaj. Ne me vëmendje kemi dëgjuar deklaratën e zonjës Qitaku. Zonja Qitaku ka thënë se ajo nuk e kupton pse jemi sot ne këtu. Dhe unë ta sqaroj pse. Për më tepër, zonja Qitaku ka lexuar një pamflet ku në fakt nuk ofroi asnjë përgjigje për të gjitha
Akuza që kanë ngritur Zotrio Dačić. Ajo në fakt e quajti këtë takim dhe këtë vend të atër. Ju faleminderit shumë për qëndrimet e juaja dhe për mënyrën se si ne u theqim punat këtu në Këshillin e Sigurimit, por nëse ju mendoni se është vetëm të atër, atëherë pse vini? Jeni të lirë të mos vini. Fundja faras që keni qenë tëftuar. Gjithsesi, këto reagime të Prishtinës vetëm sa po heqen Kosova nga agjenda e Kombeve të Bashkuar. Ata vazhdimisht thonë pse duhet të takohemi kur situata është e qetë. Ndërkohë që ata vetëm duan që të fshihen nga bashkësia ndërkombëtare dhe që të punojnë prapa skenës për shumë çështje të tjera. Kjo, gjithsesi, i paraprin këtyre kërkesave për një vlerësim strategjik. Dua t'ju rikujtoj rezolutën 1224 si bazën e vetme për dialogun mbi çështjen e Kosovës. Dhe kjo rezolutë do duhet të ishte në kontrollin konstant të këtij trupi dhe në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe raportimet e vazhdueshme. Situata është jo stabile, sepse për çdo moment konstant se dalë jashtë kontrollit. Dhe këto raportet të tilla të cilat janë dhënë edhe nga OSBE-ja në 6 muajin e fundit, thonë, flasim për një gjë të tillë. Gjithsesi, Kosova është bërë një djep i dhe potencial për dhunë dhe destabilitet në Ballkan, që kërcënon për trirjen e dhunës dhe luftës. Leadershipi shqiptar i Kosovës 20 vite pas bombardimit barbar të Jugoslavisë nga NATO-ja dhe 20 vite të shpallës së njashme të pavarësisë, shohim se si situata po del nga dora dhe po dështon ky projekt. Atëherë më lejoni të them, a do të mund të silleshin në këtë mënyrë leadershipin në Prishtinë pa pasur një mbështetje nga jashtë për periudhën raportuese? Gjithsesi, Prishtina ka ndërmarrë masa duke provokuar Serbinë. Qeveria Kosovës ka shkelur gjitha obligimet që dalin nga marrëveshjet tregtisë së lisë, duke imponuar kështu tarifa për Serbinë dhe Bosnjën dhe atë me 100%. Dhe kjo tarifë është ende në fuqi edhe pse Zotriu Vučić ka bërë thirrje për një gjë të tillë, mund të them. Ka pasur kërkesa, fare jo bindëse, që këto tarifa të hiqe nga këtër të ndryshën ndërkombëtar dhe Prishtina nuk i ka dëgjuar. Në anën tjetër, parlamenti ka marrë një vendim a për të transformuar forcat e sigurisë në një armat, që është një tjetër shkelje e rëndë e rezolutës 1224. Kjo rezolut është baza vetme kryesore e zgjidhjes së problemit të Kosovës, e cila rezolut kërkon demilitarizimin e çfarë do forse dhe gjithmonë të ketë aty vetëm një forcë sigurisë e cila është multinacionale. Dhe çfarë do grupi tjetër i armatosur që shfaqet në Kosovë do duhet kuori ti militarizon të ata. Prandaj inkurajoj që një gjë e tillë të bëhet. Në anën tjetër, Perëndimi mundohet të mbështetë Prishtinën duke thënë se kjo vend nuk i ka ndryshuar edhe natyrën e kësaj forse, por ajo çfarë po shohim se ata po të fyshojnë numre dhe po krijojnë rezerva dhe po ndryshojnë strukturë. Me pështetja në shteteve të bashkuara, por edhe disa shteteve të tjera, ka edhe ngritje të kapacitete ushtarake dhe luftarake, por edhe të armatimit. Gjithsesi, do duhet të ketë në garancione që ato armë nuk do të përdoren kundër sërve në veri, nuk ka pasur një gjatë të tilë. Ka pasur thirje edhe për bashkimin e dy komunave në një. Çdo hap në këtë drejtim
do të nxiste zjarën përsëri. Është shumë e qartë që vendimet e marra në Kosovë janë vetëm pjesë e një zinxhiri për të kërcënuar popullatën e Serbisë, për t'i privuar atë nga mundësitë, dhe është pjesë e një propagande e cila cenon krimin e një shoqërie multietnike. Duke parë këto vendime të njashme, impotencën e përpjekjeve ndërmjetësuese të Bashkimit Evropian për dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit, përmes mënyrës se këto përpjekje janë zhvilluar nga partnerët tanë, ka shemboj ilustrativ se për këto vite nuk ka asnjë progres për marrëveshjet që preken interesat e komuniteteve serbe në Kosovë. Bruxelles nuk ka ndonjë fuqi ndaj Prishtinës, sepse ka një sabotazh të vazhdueshëm. Shohim se ka inkurajim në rregull, duke i bërë këto marrëdhënie të rregullta në këtë mënyrë, por këto mëtutje provokojnë çështje maksimaliste të cilat nuk lejojnë ndonjë kompromis. Gjithsesi, qëndrimi rus ndaj Kosovës është konsistent, ne duam që të ketë një marrëveshje të pranueshme nga të dyja palët në bazë të rezolutës 1224, dhe se ky vendim do duhet të ishte i drejtë në përputhje me të drejtën ndërkombëtare dhe të miratohet këtu në Këshillin e Sigurimit, sepse çfarë do imponimi për ndonjë normalizim të këtyre marrëdhënieve. Dhe këso lloj afatesh artificiale mendojmë se janë destruktive. Nëse duam të kemi paqe në Ballkan, atëherë duhet të kemi edhe kompromis. U kryo? First and foremost, this refers to the foundation of a community of Serbian municipalities in Kosovo. There are also serious concerns at the flagrantly irresponsible statements made by Pristina about UNMIK. The statement of the Prime Minister of Kosovo, Ramush Haradinaj, that his government will stop cooperating with the UNMIK. Qeveria e tij do të ndaloj bashkëpunimin me misionin, është shkelja e rëndë e rezolutës 1224. Në fjalimin tim e pata një pyetje. Do të jemi interesuar të dëgjoj se çfarë pikpamje do të japim në partnerët perëndimor për këtë situatë ose për këtë situatë. Apo do të përpiqen që ta shpërfillin. I dëgjova deklaratat të kolegëve, por asnjëri nuk e dha përgjigjen për këtë çështje. Nuk ka pasur rezultate në punën e dhomëve të specializuara që jeton krimet e UÇK-s duke përfshirë kidnapimin dhe vrasjet. Ka pasur një intervistë në VCN Novës të autorit të raportit për trajtimin jo human të njerëzve dhe rrëktimin e paleshme të organeve në Kosovë. Ky raport përfshin fakte të rëndësishme. Ish kryeqyetari i dhomave, zotëri Williamson, në korrik të vitit 2015, ai ka thënë se hetimet e koincidojnë me këtë raport. Mirëpo, qytetërisht ai ka dhe ndërheqin pak kohë më pas. Në bas të sotri martit të ishte shumë pashembull që ish prokurori i gjykatës e tribunalit e Hagës faktikisht do të është angazhuar shtimbrojtës i disa të pandehurve. Kjo në tregon tendencat e kësaj gjykate dhe në këtë drejtim dëshojmë të theksojmë sinjalet që vijnë nga raportuesi i asamblesë parlamentare. Çka është këtu në pyetje është se ndje në BE dhe BE-ja si garantuesi këtyre dhomave të specializuara, ata që janë të përfshirë në krime serioze, ata rënda, duke përfshirë tregtimin me organe, duhet të nështrojnë dënimeve, pavarësisht se çfarë funksioni kanë në Prishtinë. Nuk të lejojmë që këtë çështje që futet në tepi dhe do të vazhdojmë të rifleksojmë. Gjithashtu e dim pozicionin partnerëve tanë përndimor në këto dhomat e specializuara tregon se kanë standarde të dyfishta. Regioni mbetet zonë e rekrutimit të radikalëve terroristët, po kthehen nga Siria dhe Iraku, patkeqësisht
Shtëvit ka qështë një pak refugjat që po këthejnë në atë zonë. Krimet këndër serve janë të përteqme, por atat fajtoret rralë cilën për drejtsis. Vazhdojmë të shohem shqiptarët që ju zërpojnë pronat e kishës ortodoxe serbe. Kisha shënë qërgjit dhe kisha dhe një kishë tjetër nuk janë më në registrin e pronave të kishës ortodoxe. E ka pasur përpjekjen që të bëhen punë të palishme ndërtimore afër kishave. Kosova ka bërë përpjekjen që të antarësohet në UNESCO dhe në këtë kontekst të shohim para ca ditësh miratimin e një kapitull të ri për Trepçen që qëndet në zonën veriore dhe kjo është një pronësim i ndërmarrjes serbe. Konfirmojmë pozicionin tonë të pandryshuar që pjesëmarrja e Prishtinës në struktura shumë paqe është e moshme vetëm përmes UNMIK-ut. Çfarë lloj pjesëmarrje tjetër vetëm do të shkonte në shkelje të rezolutës 12-24. Duhet të kjo situatë përcillet nga afër. Kjo situatë kërkon vëmendje të ngushtë apo të afërt nga bashkësia ndërkombëtare. Faleminderit shumë. Falënderoj përfaqësuesin e Federatës Ruse për deklaratën e tij dhe tani jap fjalën përfaqësuesit të Kinës. Zotri kryetar, pikë së pari dëshiroj të falënderoj PSSP-n për Kosovë, zotri Taninin, për raportimin e tij. Po ashtu i uroj mirëseardhje zotri Dačićit, zëvendës kryeministrit të parë dhe ministrit të punëve të jashtme të Serbisë. Po ashtu dëgjova deklaratën e zonjës Çitaku. Aktualisht qendja e sigurisë në Kosovë në përgjithësi është stabile, por ende ballafaqohet me dinamika komplekse. Kina ka vërejtur se autoritetet e Kosovës së kohëve të fundit ka futur tarife për mallrat importuara nga Serbia dhe kanë vendosur që të transformojnë forcat e tyre të sigurisë. Ne mendojmë se këto masa nuk janë nxitëse për një besim dhe dialog të ndërsjellë. Ne kërkojmë nga palët e përfshira që të respektojnë rezolutën nr. 44 të Këshillit të Sigurimit dhe të përmbahen nga çfarëdo lloj retorike apo veprimi që mund të komplikojë apo përshkallëzojë situatën dhe mund të krijojë dhe që të krijojnë kushte për zgjidhjen e duhur të çështjes së Kosovës. Zotri kryetar, rezoluta 2024 e Këshillit të Sigurimit ofron një bazë të rëndësishme ligjore për zgjidhjen e çështjes së Kosovës. Të gjitha palët në përputhje me parimet e kartës së OKB-s duhet të arrijnë një zgjidhje që është e pranueshme për të gjithë, përmes dialogut e negociatave dhe përmes kornizës rezolutave relevante të OKB-s. Kina respekton integritetin territorial të Serbisë dhe kupton shqetësimin e saj legjitim për çështjen e Kosovës dhe e përgëzon në përpjekjet e Serbisë për të gjetur zgjidhje politike në ndaj çështjes së Kosovës. Kina shpreson që Beogradi dhe Prishtina do të jenë të përkushtuara në promovimin e normalizimit të marrëdhënieve përmes dialogut dhe konsultimeve dhe që të bëjnë përpjekje konstruktive në zbatimin e marrëveshjeve ekzistuese, duke e përmirësuar gradualisht mirëbesimin dhe duke krijuar kushte për zgjidhje që të përfshirëse dhe afatgjate. Zotri kryetar, arritja e pajtimit dhe zhvillimi i përbashkët është një interes themelor për të gjithë popujt e Kosovës, gjithashtu i kontribuon pasës stabilitetit dhe prosperitetit në regionë e Ballkanit. Ne shpesojmë që të gjitha palët e përfshira do të vënë mirëqenjen e popullit e tyre në pikë të parë dhe do të mbrojnë të drejta dhe interesat legjitime të të gjitha komunitetet dhe do të promovojnë përparimin e të gjitha grupeve etnike. Ne besojmë se Këshilli i Sigurimit duhet të trajtojë çështjen e Kosovës. Bashkësia ndërkombëtare duhet të luajë rol konstruktiv në promovimin e zgjidhjes së duhur ndaj çështjes së Kosovës. Kina përkrah
unë miku në zbatimin e mandatit të ti dhe shpresojmë që unë miku do të ruaj bashkërëndimin me misionin e Ulexit dhe Kforin për të përmirësuar gjendjen në teren dhe për të avancuar zgjidhjen e duhur të çështës së Kosovës. Faleminderit, zotë kryetar. E falenderoj përfaqësuesin e Kinës për deklaratën e tij. Tani ja jep fjalën përfaqësuesit të Belgjikës. Faleminderit, zotë kryetar. Fillimisht dëshiroj të falenderoj zotë Ritanin për raportimin e tij, gjithashtu falenderoj ministren e punëve të jashtme të Serbisë për praninë e tij, Trini Vica Dačić, dhe ambasadoren e Kosovës në SBA, zonjën Vlora Citoku. Sotri kryetar, dëshiroj që fillimisht të flas për zhvillimet e fundit, të cilat fatkeqësisht nuk kanë ndihmuar në krijimin e klimës se për normalizim të marrëdhënieve mes dy palëve. Kemi kuptuar dhe kemi do të të marrim parasysh miratimin e ligjeve për forcën e sigurisë të Kosovës nga Kuvendi i Kosovës. Ne e njohim të drejtën sovrane të Kosovës për të hartuar ligjen në këtë fush, por Belgjika nuk parapëlqen kohën për apo momentin e arritjes dhe miratimit të këtyre ligjeve. Gjithashtu, me këtë qardje, duhet të theksojmë me këto tarifat doganore që janë imponuar nga autoritetet kosovare dhe inkurojmë këto autoritetet që t'i heqin këto tarifa sa më shpejtë. Këto dy masa që i theksojmë janë pjesë e një vistri të gjërë të marrëdhënieve konfliktuale mes palëve. Andaj, jeftojmë Serbinë dhe Kosovën që të përmbahen nga çfarëdo lloj veprimi apo deklarate që mund të provokojë tensione. Zotri kryetar, një marrëveshje e përgjithshme obliguese ligjërisht për normalizimin e marrëdhënieve është vetëm në mënyrë e arritjes së stabilitetit. Andaj, jeftojmë kryetarët e Serbisë dhe të Kosovës që të angazhohen në plotni në dialog në patronatin e BE-s. Të dy palët duhet të ruajnë për kushtimin e tyre për të krijuar një mjedis që do të inkurajojë dialogun. E stresojmë dhe theksojmë rëndësitë e përfshirjes së shoqërisë civile duke përfshirë gratë dhe të rritë në këtë proces. Belgjika plotësisht përpjekjet e përfaqësuesit të lartë për punët e jashtme dhe politikat të sigurisë Bashkimit Evropian zonës Federica Mogherini. Zotri kryetar, ne mirëpresim kompromisin e arritur në këtë këshill për zvoglimin e shpeshtisë të takimeve dhe raportimit për këtë temë. Unë miku dhe OKB-ja kanë kontribuar sigurisht në përmirësimin e situatës në krahasim me gjendjen që ishte para 20 vitesh. Sfidat aktuale të Kosovës po trajtohen në kuadër të kontekstit të integrimeve evropiane dhe bashkëpunimit me EULEX-in, pra misionit përsundimin e ligjit të BE-s. Për më tepër, dialogu me Serbisë dhe Kosovës është duke u hequr në mbështetjen e BE-s, si që theksova. Ne andaj i drejtojmë kolegëve tonë evropianë që të rifokusohen për pjekët e unë mikë dhe të përshtatësin këto zhvillimeve ndaj zhvillimeve të reja. Në përfundim, zotë kryetar, duhet të themë se jemi të bindur se Serbia dhe Kosova kanë perspektive të ardhme evropiane, por arritja e këti ambicioni, arritja të saj ambicje në pjesë të madhe, apo kryesisht mbetet në duart e tyre. Faleminderit. E falenderoj përfaqësuesin e Belgjikës për deklaratën e tij dhe tani jap fjalën përfaqësuesit të Perus. Faleminderit, zotëri kryetar.
Për i falenderojmë për organizimin e këtij takimi dhe falenderojmë zotërit tanin për raportimin e tij. Gjithashtu e çmojmë praninë e zotërit Dačićit dhe zonës Qitaku. Kemi vlerësuar deklaratat e tyre. Ne pranojmë se situata në Kosovë ka ndryshuar në mënyrë pozitive që nga themelimi i misionit në vitin 99. Megjithatë, gjithashtu jemi në dieni se ka sfida të vazhdueshme që duhet të kalohen për arritjen e një paqe të qëndrueshme dhe pajtimi në rajon. Për këtë arsye, ne vendam janë mirë që marrveshja për shpeshtin e takime në Këshillë Sigurimit të është arritur. Peruja streson rëndësinë të gjitha palëve të përfshira në këtë proces dhe gjithashtu theksan rëndësinë e zbatimit të rezolutës 24 dhe marrveshjes së Brukselit. Dhe në mënyrë që ky këshill të mbetet i unifikuar në ushtrimin e funksionit të tij si garantues, ne kemi theksuar shqetësimet sa i përket reperkusioneve që mund të ndodhin ka miratimi në kuvendit të Kosovës të ligjeve për FSK-n dhe rritja tarifave për 100% për marrat që vijnë nga Serbia dhe Bosnia Hercegovina. Po që është një proces që duhet të promovohet dhe jo të shkatrohet. Andaj ftojmë palët që t'ju shmangën veprimeve që krijojnë tension dhe që të ndërmarrin masat e nevojshme për rinisjen e dialogut në mënyrë konstruktive. Dialogu i lehtësuar nga BE-ja vazhdon të luajë rol kyç në promovimin e normalizimit të marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës, por edhe për ecjen përpara në përputhje me proceset e ndryshme të procesit të integrimit evropian. Në kuadër të kësaj, të shërojnë të theksojnë rëndësinë e përfshirjes së qytetarëve nga të dyja palët, posaçërisht të grave, në krijimin e këtij vizioni për të ardhmen. Ne së këndejmi mirëpresim iniciativat e misionit nga fushat e paracizinore, pasës dhe sigurisë të shërojnë të di më shumë për zbatimin e agendës për rinin, pasën dhe sigurin. Gjithashtu të aksuem rëndësin e fuqizimit të sundimit e ligjit dhe të gjitha institucionit, pasë që rështë kërë kemë të bëjmë me përmëjimin dhe avancimin e të drejtave të njëret. Pra këtu në kuptohet pranimi i diversitetit kulturor, etnik dhe fetar dhe të shkimisë se cilët komunitet. Në këtë aspekt të teksojmë rëndësin e punës BE-s apo të EULEX-it si dhe rolin e dhomave të specializuar. Dëshëm të përfundojmë zotë i kryetar duke shprehur për falënderimet për punën mikut, këforit, BE-s ose BE-s dhe të organizatave të tjera të përshira në kontributën në kontributit për krimin e një paqe të qëndrueshme në Kosovë. Faleminderit. Falenderojmë përfaqësuesin nga Peru, tani ja kalojmë fjalën përfaqësuesit të Indonezisë. Ju faleminderit shumë, zotri kryesues. Më lejoni që të filloj me falendrime për zotri Ana, zotri Zahir Tanin, për situatën në Kosovë dhe raportin që ai dha, dhe mirëseardhje për Ministrin Punëve të Jashtme të Republikës së Serbisë, shkëlqësinë e tij, Ivica Dačić, dhe ju faleminderit që dhatë opinionet e juaja për zhvillimet e fundit. PSSP-ja në dhe një pasqyrë të situatës në teren dhe aty pamë se ka tensionet të shtuara. Për rënda e shumë e rënsishme që këto tensionet të mos të telkalojnë në një konflikt të dhunshëm, prandaj duhet zotimi si cilës palë që të përmbahen dhe të mos e përkesojnë situatën. Mendoj se kjo është qëllimi kryesor pse jemi mbledhur ne sot këtu, dhe ne do të vazhdojmë të mbledhemi në rast se nuk ka ndonjë zgjidhje tjetër për një paqe të qëndrueshme dhe afatgjate. Dua t'i them edhe disa pika për sa i përket situatës atje.
dhe para ka të bëjmë me zbatimin e rezolutës 1224 që është korniza e vetme ligjore për zgjidhjen e konfliktit në rajon. Gjithsesi, të gjitha palët priten që të përmbushin obligimet e tyre pa përjashtim. Do të ishte pa kënaqshme që të vazhdohet me shkelje ndaj kësaj rezolute, e cila bart në vete edhe rreziqet për të rënuar paqen dhe stabilitetin. Gjithsesi, këto retorika nuk e ndihmojnë aq më pak rrugën drejt pajtimit. Si Indonezi, ne jemi në mbështetje të plotë të integritetit dhe suverenitetit të shteteve të Kombeve të Bashkuara përfshirë Serbisë në përputhje me të drejtën ndërkombëtare. Ne nuk do të mbështesim çfarë do shkelje të suverenitetit të ndonjë shteti nëse ka ndonjë ndryshim në këtë pikë. Gjithsesi është dialogu e vetmja rrugë për të sjellur problemet dhe për të krijuar një mjedis të favorshëm për të rifilluar bisedimet. Dhe kjo më qënë mua të këpika i me tret, që Indonezia beson fuqishëm që palët duhet të zgjedhë mjete paqësore, si që është dialogu, me frymën konstruktive. Gjithsesi ka disa shqetësime, shumë legjitime, që kanë ngritur palët, përfshirë këtu edhe përfaqësues të ndryshëm të Këshillit të Sigurimit, ne besojmë që transformimi i FSK-s në armat dhe tarifa 100% për fshinjet nuk është në përputhje me një angazhim konstruktiv dhe kjo do të rënonte besimin në gjitha anët. Gjithsesi duhet të keni progres në negociata që zhvillohet, sepse do të një gjë e tillë do të dëmtonte gjithë konsumuesit. Do të dëmtonte dhe do kërkon situata që të ketë një angazhim të gjithëve, sepse duhet të mbri zotroj shpresa për një dialog që qënë në paqë. E ndëruar kryesues, duam që të falenderojmë punën e unë miku deri më tani dhe ne vazhdojmë angazhimin e vazhdueshëm të unë mikut dhe inkurajojmë që të vazhdoj në krimin një mjedisi të favorshëm për diskutime dhe negociata politike në mënyrë që të rritet mirëbesimi për mes masave të ndërtimit të besimit dhe pjesëmarje në grave në dialog. Ne gjitha këto i mirëpresim, sepse shumë rëndësishme që të ndërtohet toleranca para së gjithësh. Në vitet e 60-ta, kam kaluar fëmijëri në Jugoslavi. Kam parë se si komunitetet të ndryshme, me përkatësi të ndryshme etnike, kanë jetuar në harmoni dhe do doja që kjo të ndodhë sërish. Duke shpresuar se kjo të bëhet realitet, ne duam që ky këshill të detyrojë të gjitha që të ulen në tres dhe që të gjejnë, shpresojmë, një zgjidhje të dobishme për hir të gjithë qytetarëve në rajon. Ju faleminderit, zotë kryesues. Falenderojm përfaqësuesin nga Indonezia dhe tani ja kalojm fjalën përfaqësuesit të Kuwaitit. Ju faleminderit, zotë kryesues. Në fillim dua që t'ju falenderoj të gjithëve. Të falenderoj përfaqësuesin special të sekretarit të përgjithshëm, kryesuesit të misionit të Kombeve të Bashkuara në Kosovë për raportimin e detajshëm për aktivitetet e zhvilluara në Kosovë. Ne mirë njohim rolin qenësor që ka luajtur unë miku gjatë kësaj kohe për të ndihmuar Kosovën përmes rezolutave të ndryshme dhe në veçantë rezolutën 1224. I shprehemi se ardhje të vendës kryeministrit dhe ministrit të punëve të jashtme Zotrio Dačić dhe ambasadorës së Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju faleminderit për deklaratat e juaja. Gjithsesi, dialogu ndërmjetësuar nga BE-ja mes Prishtinës dhe Beogradit është korniza më e duhur për të zgjidhur të gjitha çështjet e ngelura pezull mes palëve.
për mes mënyrës për të arritur një konsensus dhe një marrëveshje që janë të qëndrueshme dhe të drejta. Prandaj ftojmë të dyja pale që të ndërmarrin gjitha masat e nevojshme që të zgjidhin probleme dhe të tejkalojnë pengesat që të demonstrojnë vullnet politik dhe të ngelen të zotuar për të arritur një marrëveshje gjithpërfshirëse për krijimin e kushteve për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre. Ndonëse, jemi të vetëdijshëm për ndjeshmërinë e disa hapave që kanë ndërmarrë leadershipi i Kosovës për krijimin e ushtrisë, dhe se të gjitha shtetet kanë të drejtën e tyre për të themeluar forcat kombëtare dhe ftojmë palët që këto probleme dhe çështje të ngritura të zgjidhin përmes dialogut, posaçërisht për të adresuar tensionet mes Beogradit dhe Prishtinës dhe rreziqet që ato inkorporojnë posaçërisht në veriun e Kosovës. Mendoj se palët do duhet të përmbajnë dhe të mos ndërmerrni masa të njanshme. Ne e mirëpresim dhe përshëndesim punën që ka arritur grupi për personat e pagjetur, komisioni, dhe ftojmë palët që të shfrytëzojnë këtë momentum për të arritur akoma më shumë progres në çështjet e personave të pagjetur në mënyrë që të arritet një pajtim i qëndrueshëm dhe afatgjatë, një mjedis i cili është mundësues për shinjësi të mirë. Ne përshëndesim rolin e unmikut në Kosovë, që në bashkëpunim me ekipet e ndryshme të Kombeve të Bashkuara dhe palët të tjera vendore dhe ndërkombëtare në zbatim e rekomendimeve të ndryshme të forumit të Kombeve të Bashkuara për ndërtimin e besimit, i cili është mbajtë në maj të vitit të kaluar, në mënyrë që të fuqizohet besimi për brenda dhe ndërmjet komuniteteve të ndryshme dhe grupeve shoqërore. Bashkësia ndërkombëtare vazhdon të bëjë përpjekje për të inkurajuar Beogradin dhe Prishtinën të tejkalojnë këto dallime dhe të arrijnë një marrëveshje që të kontribuonte për ndërtimin e bazës së Bacës dhe stabilitetit për të rajonin. Ju faleminderit. Falenderoj profesorin e Kuwaitit dhe tani ja kalojmë fjalën profesorit të Ju falim diri shumë. Zoti Kryesus, delegacioni ime më pret këtë takim për unmikun dhe falenderon zotrion. Zoti Kryesus, gjithsesi Bregu Fildisht, e mirë pret trendet e siguris të cilat besoj se kanë qenë progrese inkurajuese, posaçërisht përsa i përket realizimi që është bërë në kornizën e Kombeve të Bashkuara në fushën e bajtimit të kombeve të ndryshme dhe kthimit të paqes dhe stabilitetit. Sa i përket aspektet e siguris, ka pasur përpjekje të ndryshme që KFOR-i, a cila është menduar, është përpjekur vazhdimisht që të garantoj të mirë mirëqenjen e qytetarëve dhe mallrave atje dhe pronës, ndonëse ka pasur sfida për normalizimin e marrëdhënieve përmes incidenteve të ndryshme. Gjithsesi, një situatë e tillë do të cënonte misionin e sundimit të ligjit në Kosovë. Ne aftojmë që të kthehet në normalitet dhe një stabilitet institucional për sa i përket këtyre aspekteve në Kosovë. Gjithsesi, Bregu Fildisht i fton komunitetet që të mos shtojnë tensionet dhe që të rikthejnë besimin e reciprok. Ne mendojmë se kjo tarifa 100% për mallra që vijnë nga Serbia dhe Bosnia do të cenonin negociatat dhe marveshën e tregtisë së lirë. Shteti im gjithashtu inkurajon autoritetet në Kosovë që të ndërmarrin masat e nevojshme që të hiqin të gjitha pengesat
përkrimin e asociacionit të komunave, sepse kjo do të kontribonte edhe në uljen e tensioneve. Gjithsesi, Bregu Fildisht i inkurajon autoritetet kudo që të luftojnë pandëshkushmërinë. Ne mirëpresim faktin e arrestimit të katër personave të implikuar në vrasjen e Oliver Ivanovićit, kryetari iniciativës demokratike sërbe. Shpresojmë që një trup i pavarur gjykues do të ndjek akt akuzat që për vendimet e 20 jetorit, sepse konteksti tjet i brisht nënkupton që këto negociata duhet të rifullojnë të ndërmjesuara nga Zonja Mogherini. Ky ndërmjesim, pa dyshim, se do të kontribuoj në krijimin e një dinamike të re në procesin e pajtimit për të promovuar të drejtat e njeriut dhe zgjidhjen përfundimtare të Kosovës. Gjithsesi, shteti im fton bashkinë ndërkombëtare që të kontribuoj për një fond të posaçëm për të ndihmuar pakicat Roma, Egjiptese dhe Ashkali në Kosovë. Falenderojmë përfaqësuesin nga Bregu Fildisht dhe tani ja kalojmë fjalën përfaqësuesit të Polonisë. Më lejoni të falenderoj përfaqësuesin special për këtë raportim të jetë informuës. Gjithsesi të falenderoj edhe zëvendës kryeministrin dhe ministrin punëve të jashtme të Republikës së Serbisë dhe ambasadorën Vlora Qitaku për deklaratat e tyre para këtij këshilli. Jemi të kënaqur që këshilli e ka marë vendim dhe është pajtuar për shpeshtësin e takimeve dhe raportimeve. Gjithsesi, 10 vite kanë kaluar që nga ky rivlerësim, ne mendoj se është koha tashmë për një tjetër që qënë në zvoglimin gradual të këti misioni. Sigurisht, nuk kanë nevoj që të kemi të mirë mbajtur këtë nivel të angazhimi dhe involvim me të mikut. Dhe jemi të gëzuar që këtë mendime kanë disa antarë të këti këshili. Ne kemi parë për së afërmi gjitha zhvillimet në mesmarrëdhënieve të Prishtinës dhe të Beogradit. Gjithsesi, çfarë do përpjekje për normalizimin e këtyre marrëdhënieve është një gjë shumë e rëndësishme. Ne presim që të dyja palët të jenë në mënyrë të barabartë të përkushtuar në zbatimin e marrëveshjeve të Brukselit. Gjithsesi, se ka tensione të brendshme dhe situata që ngelen të brishta, por është e rëndësishme që forcat politike në Kosovë të fokusohen në zbatimin e marrëveshjeve për të stabilizimit dhe asocimit dhe të agendës BE-s për shirë këtu dhe dialogon me Serbinë. Progresi është rigor, por duhet përshpituar tutje. Zotimi për sundimin e ligjet, luftimin e korupcionit dhe krimit të organizuar duhet të vazhdoj. Polonia, gjithsesi, mbetet e përkushtuar për stabilitet në BE për shirë dhe rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe ne vazhdojmë dhe mbështesim me një 100 persona në misionin e Oleksit, duke mbështesur institucionet përkase të sundimit të ligjit në Kosovë, rrugëtimin e tyre për të shtuar efektshmërinë dhe multietnicitetin dhe llogaridhënien. Për më tepër, ne mbështesim edhe forcat e sigurisë me 200 ushtarë të tjerë. Polonia e mbështet politikën e derës së hapur, portave të hapur të BE, duke garantuar kështu një stabilitet, një zhvillim ekonomik dhe marrëdhëniet e mira fshinjësore në Ballkanin Perëndimor. Për më tepër, ne theksojmë rëndësinë e dhomës speciale dhe të gjykatës speciale
kuri kthehemi edhe një herë çështjes së transformimit të forcës sigurisë, ne ngelemi të bindur se një transformim i tillë në një ushtri nuk do duhet të kundështonte rezolutën 1224 dhe do duhet ndjekur përmes një procesi transparent dhe gradual dhe gjithnjë në përputhje me kushtetutën e Kosovës, sepse tërë ky transformim do t'i duhet t'i shërbente sigurisë të gjitha subjekteve dhe qytetarëve të përfshirë dhe serve. Ne inkurajojmë Kosovën që të rishqyrtoj vendimin për zbatimin e tarifës ndaj mallrave të Serbisë dhe Bosnjës, ka forume të ndryshme për të adresuar shqetësime të ndryshme dhe mendoj se palët do duhet të shfrytëzonin ato. Unë dua të përfundoj edhe këtu, çdo herë, sa herë ne kemi për intervenime në këdhomë, ne vazhdojmë dhe themi se ne konsiderojmë Kosovën të aftësisht për të menaxhuar të ardhmën e saj dhe të mbështesim që të shfrytëzoj potencialet e saj për Bashkimin Evropian dhe jemi të gatshëm të ndihmojmë me asistencë shtetësore. Ju faleminderit shumë, zotëri. Erit, e falenderoj përfaqësuesen e Polonisë për deklaratën e saj dhe tani e fjallën përfaqësuesit të Republikës Dominikane. Faleminderit, zotëri kryetar. Ju falenderoj për organizimin e këtij takimi dhe ju jemi mirënjohës për raportimet e PSP-s, zotëri Tanit, për situatën e Kosovë që nga data 15 janar të këtij viti. Gjithashtu mirëpresim pranimin e Ministrit të Jashtëm të Serbisë dhe ambasadores së Kosovës sot. Ne mirëpresim raportin e detajuar të zotërit tani dhe Republika Dominikane beson se është arritur një progres i madh në terren përkundër pengesave të shumta që kanë qenë që nga ardhja e mikut në përputhje me rezolutën 1224 të këtij Këshilli. Ne e kuptojmë që Beogradu dhe Prishtina janë në rrugën e duhur që do të t'i qojë drejt normalizimit e marrëdhënieve përmes lehtësimit të mbështetjes së BE-s, por gjithashtu duhet t'i ftojë palët që të jenë më fleksibile, që të përkrahen në zbatimin e rezolutës 1224 dhe të marrëveshjes së Brukselit të vitit 2013. Ne rekomandojmë që të ndërmarrin nismat e nevojshme për parandalimin e rritjes së tensioneve, që të hapet komunikimi mes Beogradit dhe Prishtinës dhe në mënyrë që të krijohet një atmosferë konstruktive dhe që të vazhdojnë negociatat për gjetjen e zgjidhjes. Delegacioni mendon se drejtimi duhet të shkojë ka një mire për bashkët dhe kërkimi një marrëveshje të qëndrueshme për të gjithë, përmes dialogut politik. Ne përkrahim fuqizime të rinjve dhe grave që ata të kenë një rënë më të madhe në këtë proces. Republika Dominikane përkrah unë mikun dhe njëhë gjendjen aktuale dhe efektin e kësaj situate në tërë Ballkanin dhe kemi besim se palët do të arrijnë një marrëveshje në pas të parimeve të zgjidhjes pasore të konflikteve dhe në bas të dispozitave të lidhjes së drejtës ndërkombëtare. Ne mendojmë se koha ka ardhur që të përfundoj një kapitull i gjatë i konfrontimeve të shterpe dhe që të hapet një e ardhme ku koegzistenca për bashkët do të jetë mënyrë e ekzistimit dhe pashkëtesës dhe gjithashtu falenderojmë punën e unikut forit BE-s në Kosovë dhe të OSBE-s me qëllim të krijimit të paqes në mbështetjen e këtij Këshilli. Falenderoj përfaqësuesin e Republikës Dominikane dhe tani fjalën përfaqësuesit të Afrikës së Jugut. Zotëri kryetar, fillimisht ju falenderoj për futjen e kësaj teme në agjendë sot, pas zbatimit të proceseve të duhura. Në përputhje me metodat e punës së këtij Këshilli dhe për këtë keni përkrahjen time. E falenderoj gjithashtu Zahir Taninin, përfaqësuesin special të sekretarit të përgjithshëm dhe shefin e
Urmikut në Kosovë. Gjithashtu dëshirojmë të lirojmë me ardhje shkëlqësisë së ti, zotëri Dačić, zëvendës kryeministrit të parë dhe ministrit të punëve të jashtme të Serbisë. Pra, falenderoj për raportimin tuaj. Si të gjithashtu dëgjuam me vëmendje deklaratën e Sonjës Qytaku. Zotëri kryetar, Afrika Jugut mirëpret punën e UNMIK-ut në Kosovë. Ne përkrahim ekipin e OKB-s në Kosovë për projektet të cilit kanë kontribuar shumë në krimin e një mjedisi për një të lehtësues për arritjen e kompromiseve dhe pajtimit dhe stabilitetin në Kosovë, se që është përvijuar në raportin e sekretarit të përgjithshëm. Gjithashtu, përgëzojmë përpjekjet e Beogradit dhe Prishtinës në mbështetje, do të thotë në dialogun e mbështetur nga BE-a për normalizimin e marrëdhënieve përkundër sfidave me të cilat ballafaçohen të dy liderët në gjetjen e sjelljes së qëndrueshme politike. Natyrisht, zotëri kryetar, futja e tarifave prej 100% për mallrat e Serbisë dhe transformimi i forcës e sigurisë së Kosovës në forca të rregullta të armatosura nuk kontribuojnë në një mjedis që do të ishte nxitës për gjetjen e një zgjidhje të qëndrueshme në Kosovë. Dhe ndoshta qeveria e Kosovës ndoshta do duhet të reflektonte për këto vendime me mundësinë e pezullimit të këtyre taksave apo përheqjes së plotë të tyre si kontribut për krimin e një mjedisi të qëndrueshëm për negociata. Gjithashtu dëshiroj të mirëpresë përpjekjet e sekretarit të përgjithshëm edhe të juve, zotëri Tanin, dhe përkrahjen për procesin e pacës në Kosovë, i cili nuk është një proces i lehtë, shumë i rëndë dhe i vështirë. Dëshirojmë të rithekësojmë se prania OKB-s në Kosovë është thelbësore për arritjen e një marrëveshje dhe bashkëpunimi mes të gjitha palëve në bazë të dispozitave të rezolutës 1244 të vitit 99. Me gjitha të, mbesim të shqetsuar për tensionet të ripërtërira në Kosovë, lidur me zonat posaçme të mbrojtura, ku aktivitetet të ndërtimit vazhdojnë. Të gjitha palet relevante duhet të përkushtohen që të përmbahen dhe të nga këto aktivitetet dhe të ruajnë trashëgiminë kulturore dhe fetare dhe sundimin e ligjit, si dhe të gjithashtu dëshirojmë të rithekësojmë dhe falenderojmë sekretarin e përgjithshëm në raportin e tij, për raportin e tij sa i përket angazhimit të vazhdueshëm me autoritetet, shoqërinë civile dhe partnerët bilateral. Kjo do të luajë një rol të rëndësishëm për të siguruar një përkrahje aktive për paqe, ndërtim dhe përpjekjet e pajtimit ndërkomunitare. Ne shpresojmë që fryma e dialogut do të krijojë themelet për negociata dhe për një zgjidhje përfshirëse dhe të drejtë që do të jetë shtepranueshme nga të dyja palët. Ju falenderoj, zotëri kryetar. Faleminderit shumë, falenderoj shumë përfaqësuesin e Afrikës së Jugut për deklaratën e tij. Tani me lejoni që të bëj një deklarat në kapacitetin tim si përfaqësuesi i Guinesë Ekuatoriale. Me lejonet e filloj duke falendëruar përfaqësuesin special të sekretarit të përgjithshëm dhe shefin e UNMIK-ut në Kosovë, zotëri Zahir Tanin, për prezentimin e tij të përparimeve të arritura gjatë muajve të kaluar në Kosovë. Gjithashtu, dëshiroj të falenderoj shkëlqësinë e tij, zotëri Ivica Dačić, zëvendës kryeministrin e parë dhe ministrin e punëve të jashtme
të Serbisë, si dhe shkelsin e saj zonin Qitaku, ambasadoren e Kosovës në Sheba, për deklaratat e tyre. Delegacioni me mirëpret të faktin që vendimi është marë për shpeshtësin e mbajtjes e këtyre takimeve në Këshillën e Sigurimit që kanë të bëjnë me qendrën e Kosovë. Ne jemi të bindur që këto takime, këto mbledhje kanë ofruar mundësi antarëve të Këshillit të Sigurimit që të luajnë një rol konstruktiv në përmirësimin e gjendjes në teren. Dhe i ftoj të dyja palët që të demonstrojnë për kushtim të plot për arritjen e marrëveshjes për Kosovën. Në përputhje me këtë, vlerësojmë raportin e sekretarit të përgjithshëm, i cili shpreh shqetësimet sa i përket tensioneve të arritura mes Beogradit dhe Prishtinës gjatë periudhës raportuese. Këto veprime, siç është vendimi i qeverisë së Kosovës për rritjen e tarifave për mallrat e importuara nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina për 100% dhe vendimi për i kryetarëve të katër komunave me shumicë serbe për shkëputjen e komunikimit me pushtetin e Prishtinë dhe një numër incidentesh ndërkombëtare kërkojnë një vëmendje të Këshillit të Sigurimit për normalizimin e marrëdhënieve. Për këtë arsye, ne mirëpresim gatishmërinë e antarëve të KS-s për trajtimin e ngjarjeve të fundit të paraqituar në raportin e sekretarit të përgjithshëm. Në bazë të kësaj logjike, ne i mirëpresim komentet e sekretarit të përgjithshëm që kërkojnë nga liderët e Beogradit dhe Prishtinës që të përmbahen nga çdo lloj veprimi që mund të rrisë tensionet dhe për të kërkuar mënyra të pjesëmarrjes dhe punës për arritjen e përparimit në dialogun e mbështetur nga BE-ja. Në këtë drejtim, i inkurajojmë palët që të intensifikojnë përpjekjet e tyre në kërkim të një zgjidhje politike përfshirëse dhe paqësore për Kosovën. Republika e Gvinesë Ekuatoriale respekton integritetin territorial dhe suverenitetin e Serbisë dhe i kërkojmë nga palët që të vazhdojnë dialogun në mënyrë që të arrijnë përparim për normalizimin e marrëdhënieve, pasi që kjo siguron stabilitet dhe stabilitet në Kosovë dhe kërkon përpjekje nga të dyja palët që të vazhdojnë dialogun politik për të gjetur një zgjidhje të qëndrueshme që është e pranueshme për të gjitha palët. Në fund dëshirojmë të përgëzojmë unë mikun për punën e tij të madhe në teren dhe për përkrahjen që i jep komuniteteve në Kosovë dhe agjensive ndërkombëtare dhe regjionale në përmbushje të mandatit të rezolutës 1244/99 që është bazë ligjore për zgjidhjen e çështjes së Kosovës. Ne sekondemi inkurajojmë unë mikun që të vazhdojë me përkushtimin konstruktiv me Prishtinën dhe Beogradin në mënyrë që të shtrojë rrugën drejt zgjidhjes së çështjes së Kosovës. Tani rimar funksionin tim si kryesues i Këshillit të Sigurimit. Tani nuk kam emra në listën e folësve. Takimi ka përfunduar. Dokumentarin Opusi Muzikor, kushtuar veprimtarisë krijuese të kompozitorit të mirënjohur Shatran Dobrava, do ta përcjellni më tetë shkurt ditën e premtë, duke filluar nga ora 22. Për karrierën dhe krijimtarinë e tij artistike flet ai. Në akordet e Kosovës kam marr pjesë me shumë këngë, sipas mendimit tim, kam këngë më të bukura, por më duket i kam prej akordeve të Kosovës që janë bo hit. Kurse kolegët e bashkëpunëtorët e tij gjatë emisionit
do të shpalosin bashkëpunimin dhe punën e tij më së gjysmë më shekullit të krijimtarisë së tij muzikore. Bashkëpunimi me të ka qenë shumë frytëzuar, shumë i mirë. Më tepër është kompozitor i festivaleve. Dhe në festivale muzika e tij gjithmonë ka mbizotëruar dhe shpesh herë ai ka marrë edhe shpërblimet. Te këngët e Reshatit gjithmonë ka dominu melodia. Ajo ka bart emocione. Në për damart e ti, gjithë si kurur kanë rjedhur notat muzikore e jo gjaku. Me nanën time, cila më i me thonë që e ka dhe një pjesë të falendrimit matë madha, po krediteve matë mëdhaja, sepse ka qenë një grua cila ka kuptu mbi të gjitha punën e ti edhe ka qenë inspirim dhe shtyrëse për të. Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Jeni me edicionin më të ri të lajmeve të sportit në RTK. Si çdo herë tjetër, edhe sonte do t'ju informojmë me lajmet më të reja nga vendi dhe bota. Aleksandër Çeferin është rizgjedhur në krye të UEFA-s për një term të ri 4-vjeçar. Puna e mirë e kryer nga Sloveni ka bërë që ai të mos ketë kundër kandidat. Në kongresin e UEFA-s që u mbajt sot në Rom, Kryetari i Federatës Shqiptare të Futbolit, Armand Duka, është zgjedhur antar i Komitetit Ekzekutiv të UEFA-s. Aleksandër Çeferin u rizgjodh në krye të UEFA-s për një mandat tjetër 4-vjeçar gjatë punimeve të Kongresit të 43 të zakonshëm të UEFA-s në Rom. 51-vjeçari sloven, i cili u zgjodh presidenti i shtati UEFA-s në shtator të vitit 2016, pas largimit të francezit Michel Platini, u konfirmua me vot unanime këtë enjte nga delegatët e 55 federatave antare të UEFA-s. Çeferin u zotua se uniteti, shpresa, respekti dhe solidariteti do të jenë elementet kyçe në strategjin, misionin dhe aktivitetet e UEFA-s gjatë mandatit të ri presidencial të ti. Futbolli evropian duhet të mbetet respektues, i respektuar dhe i nderuar. Faleminderit sërish që më besuat, jam i emocionuar dhe i nderuar njëkohësisht, ka thënë Çeferin. A i këmgulli se pavarësisht sukseseve të fundit dhe zhvillimeve pozitive, veçanërisht në lidhje me frymën e unitetit që ka mbizotruar anëmban futbolit evropian, UEFA nuk do të heqë dorë nga përmbushja e rolit të saj si trupa qeverisëse e futbolit në kontinentin e vjetër. Nga ana tjetër, presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, është zgjedhur antar i Komitetit Ekzekutiv të UEFA-s për një mandat 4-vjeçar. Në kongresin e 43 të UEFA-s, ndër të nominuarit për një vend në Komitetin Ekzekutiv të UEFA-s, ishte edhe Duka. Duka arriti të bëhet shqiptari i parë që merr një pozitë kaq të lartë qeverisëse në kuadër të këtij organi qeverisës të futbollit evropian. Ai e fitoi këtë pozitë pasi i mori plot 36 vota nga 55 të mundshme. Kryetari i FFK-s, Agim Ademi, është duke qëndruar në Rom, ku ka marrë pjesë në kongresin zgjedhor të UEFA-s. Atje, Ademi është takuar me dy krerët e futbolit botëror, kryetarin e UEFA-s, Aleksandër Çeferin, dhe atë të FIFA-s, Gianni Infantino. Në një intervist ekskluzive të dhëmë për RTK-n, Ademi ka deklaruar se kryetari i FIFA-s, Gianni Infantino, shumë shpejt pritet të vizitoj Kosovën.
pika centrore normalisht ishte ajo e zgjedhjes së presidentit Čeferin. Normalisht që ishte i vetmi kandidat dhe presidenti Čeferin është zgjedhur me aklamacion, me të gjitha votat pro, sepse më parë kishte marrë përkrahim nga 55 federatat të cilat e përbëjnë UEFA-n. Kështu që pas kësaj pike, ka qenë pika tjetër e cila është zgjedhja e 7 anëtarëve, të cilat pati disa ndryshime, dhe kështu që dy anëtarë të ri të cilët u zgjodhën sot ishte Armand Duka, i cili fitoi vendin me 36 votat e fituara, dhe përfaqësuesi i Ukrainës, i cili e ndroi apo e zëvendësoi përfaqësuesin e më hershëm, Surkish. Kështu që UEFA sot u kompletua me këtë pjesë dhe është i kompletuar me Komitetin Ekzekutiv për 4 vjetë arshme me një mandat të plotë të presidentit Čeferin dhe të antarëve të komitetit. Ne gjatë këtyre ditëve që po qëndrojmë në Romë dhe që qëndruam, patëm edhe shumë takimet e tjera, takim të rëndësishëm patëm me presidentin e Danimarkës, me cilin po ashtu u zgjodha antari Komitetit Ekzekutiv të UEFA-s. Takimi ishte në pjesën tonë të bashkëpunimit, të sidomos të kësaj ndeshës së parë të cilën e kemi tani në mars me Danimarkën, që do të fillojmë aktivitetin e ekipit tonë nacional. Më pastaj u takuam edhe me Davor Šuker, presidentin e Kroacisë, me të cilin kemi marrëdhëniet e vazhdueshme. Takimi i rëndësishëm ishte edhe me DFB-s apo Germanis Grindel, me të cilin u dakorduam për memorandum.